pushoni aty, pushoni se do gjem jashtë fare, a nervesh ti Çuçi? Pusho. Parlamentin ti prokurinë e Tiranë, ti e turpi Shqipërisë, ti ke përdos inspekcione, duke fut 5 familjarë turpë prokurinë. Fyll dhe gojë, o s'fot fare. Por e duhet ta fitosh karrigen, e që t'ulesh. Sot dhe gjerë këtime votës lirë, dhe te do e vazhdojmë së bashku. Parlament do luftojmë ne për ju. Si skuta në pëzyrat e Parti Socialiste dhe që aty kanë lëve firma. Nuk do e prendojnë për një situatë të tjë. Do të mbroj interesat kontrare atë për fatë o shkerit. Të nderuar telespektues mirëmbrëma. Sot opozita shqiptare ka vendosur të radikalizoi qëndrimin e saj duke bllokuar punimet e kuvendit. Në fakt, ka kohë që opozitës nuk po i lejohet të jetë opozit, realisht. Edi Rama ka emëruar një opozit falso, opozitën e Luli Bashës, i ka dhënë atij vulën, ndërkohë që në opozitën e vërtet e bllokon me të gjitha mënyrat. Ky është një mendimi im, ne me të ftuarit tu do të diskutojmë gjerësisht, se është apo se është kështu. Për diskutuar për këtë çështje, unë kam të ftuar në studio Arben Plumbi, deputeti i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirje. Mirë. Partia. Ne do ta gjejmë së bashku. Okej. Okay. Artur Zhej, Andi Bushati, Neritan Sejamini, tre analistë njohur. Analista edhe nuk pranojnë shumë të thuash, po unë e them. Faleminderit. Mirëmbrëma. Në pjesën e dytë, më pak kohë, sigurisht, ne do të jemi në një moment me luftën që ka plasur në lidhjen e mesme midis Izraelit dhe Hamasit. Ne do përpiqemi të shpjegojmë shqiptarëve, pse unë kam diçka respekt për emisionin tim, nuk do të shpjegojmë kush e hodhi raketën, ose nuk do të shpjegojmë do si do, a do filloj lufta botërore. Ne do të shpjegojmë ç'është kjo ngjarje, sa e vjetër është ajo, çfarë ndodh në atë rajon, sidomos problematika mes Hamasit dhe Izraelit, po dhe më gjerë mes palestinezës, palestinezët nga Hamasi vetë, nga palestinezët ka dalë. Do të jemi në pjesën e dytë me një, dy nga kolegët e, tre nga kolegët e mi, do mbeten këtu, do vinë dhe të tjerë dhe do bisedojmë. Atëre, Zoti Plumbi, përse nuk lejon majoranca komisionet e timore që kërkon opozita? Kush ua jep të drejtën të rrezoni komisionet e timore? Se, këtë nuk e kuptoj me të drejtën. Dashti, ne kudo ku kemi mundur, kemi dhënë shpjegimet tona. Megjithatë, kjo pyetje vazhdon të bëhet. Meqense ma bëhet, unë po i ri jap, po i ri jap përgjigjet. Jepe, jepe. Atëherë, po nuk ka përgjigje. Çfarë është në vetvete një komision hetimor? Një komision hetimor do të thotë që në punën e parlamentit të dalë një problematikë të caktuar dhe të ngrihet një komision për të parë se si kjo problematikë duhet rregulluar në vazhdimsi. Dhe në rast se gjatë këtij hetimi del edhe një çështje e cila ka të bëjë me institucione të tjera, kjo çështje pastaj i delegohet institucioneve të tjera në rast se kuvendi e shikon të arsyeshme. Ky ka qenë thelbi i komisionit hetimor kur është menduar. Tash ligji i komisioneve hetimore për të vërtetës është një ligj pak i vjetër i cili nuk ka pasur ndryshime edhe pse ka 6 vendime të gjykatës kushtetuese për komisionet hetimore. Dhe përdorimi i tij si një armë për luftë politike e humbet thelbin për të cilin ky si mekanizëm është në rregullorin e kuvendit. Për luftë politike ka? Jo, për një atëherë komisioni hetimor në vetvete nuk ka të bëjë me luftë politike midis majorancës dhe opozitës, sepse ka mjaft mekanizma të tjera për këtë gjë. Komisioni hetimor duhet të ngrihet për një çështje të caktuar, e cila ka dalë si rezultati disa problematikave që kuvendi në punën e vet i ka vënë re dhe duhet të rregullojë procedurat e tija. Për këtë punë është komisioni hetimor në Kuvendin e Shqipërisë. Kuvendi i Shqipërisë vërtet është
institucioni më i lartë në këtë vënd, pushteti i parë nga i cili burojnë gjithë pushtetet e tjera, por nuk ka as pushtet absolut dhe nuk është as mbi të tjerët, që mund t'i lejoj vetës që unë do kontrolloj këtë sepse a shumë ka shkrepur mua, apo unë do kontrolloj atë sepse a shumë ka shkrepur mua. Profesor Unarova thosha që ne filluam pak më vonë për shkak të një ndeshje që ishte, e ndoqje edhe ti me të fundit. Po, ndoqje, unë nuk zova që fitoj Partizanin edhe pse në fakt po ti i vogël me Partizanin, po duhet të bëhet tifoz edhe për Tiranën. Tani vjen. Dhe po thosha që në rregulloren e kuvendit thuhet që opozita si njihet e drejta që të ngrejë komisionet timore. Po, i njihet e drejta që opozita të ngrejë komisionet timore. Por ama, kjo nuk është automatike që duhet patjetër, me që e than, duhet ta bëjnë këtë gjë. Sepse kjo çështje diskutohet në konferencën e kryetarëve dhe pastaj votohet nga seanca. Pse është bërë ky mekanizëm? Ky mekanizëm është bërë. Nuk është ky rasti. Pikërisht tolerohet komisioni. Një minutë, po ja shkel. Kush shkel? Ja u shpjegoj edhe. Pra, ku ka shkelur opozita që ka shkelur në objektin e komisionit? Për shembull, cili është? Objektin e komisionit. Po marr rastin e fundit. Në këtë të papërthushmërisë të plektes së interesave. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese, konfliktit interesave. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese kur është kërkuar nga ne kur ishim në opozitë. Po. Kjo gjë dhe gjykata kushtetuese thotë, po, opozitës duhet i njëhet e drejta që të ngrej komisionet timore, por objekti i komisionit nuk duhet të mbi vendoset me veprimtarinë e institucioneve të tjera të pavarura të cilët. Dhe në këtë rast bëhet fjala për IDKP-in. Pra ne eksaktësisht kemi një vendim. Cilas mbi vendosen? Kemi një vendim të gjykatës kushtetuese. Dhe objekti me të cilin vinte kërkesa për ngritjen e komisionit hetimor, nuk ishte objekt për një çështje të veçantë. Ishte një objekt i gjerë ku duhet të merrnim vetë shkuar kësaj radhe cila është. Po pra, kjo ishte. Po e fundit, kërkesa e fundit. Çfarë do të thonë objekt i gjerë? Nuk ishte për një çështje të veçantë, ishte për shumë çështje në përgjithësi. Dhe pikërisht këtë gjë nuk lejon rregulloria, prandaj kalon në fsitën e konferencës kryetarëve dhe pastaj në seancë. Pikërisht që të mos lejoj këtë gjë që kuvendi të marrë kompetenca më shumë nga çfarë i takon me rregulloren që vetë ka aprovuar. Meqense për hir të të vërtetës, edhe kur kemi qenë në opozitë, edhe tashti, me komisionet e timore më shumë është abuzuar se sa realisht ka bërë detyrën e vetë, siç është përcaktuar në kushtetut, ne patëm rënë dakord para disa muajsh, një precedent para disa muajsh, ja një minutë. Kush abuzuar? Po se nuk na rezulton. Ja një minutë, po ta them. Të lutem. Ne ram dakord që ta rishikojmë ligjin, pa me konsensus, ram dakord që ta rishikojmë ligjin për komisionet e timore. Ne një precedent të abuzimit, që thatë. Kur opozita ka abuzuar me të drejtën e vetë për komisionet e timore. Në të gjitha rastet që ne kemi ngritur komisione e timore, dhe po të kemi parasysh edhe rastin e fundit të inceneratorëve, kur ne patëm një komisione e timore. Duhet si majoranca apo opozita si opozit? Se të thua ne. Komisionet e timore ngrihen nga opozita. Komisionet e timore ngrihen nga opozita, po dhe ne kemi qenë në opozitë dhe kemi ngritur komisione e timore. Pra po nuk po përjashtoj faktin ne në opozitë apo ata në opozitë. Po flas në përgjithësi opozita dhe komisioni hetimor në vetë. A mund të ta thjeshtojmë? Pra, se duket sikur komisioni hetimor duhet të ngrihet duke sigur të caktuar. Jo, duket sikur i bjem nga Kina. Do të komisioni hetimor të përdoret si një mekanizëm lufte politike. Do të plumbë. Në këtë rast, okay. U zauruan aftë komisioni hetimor, ngrihet për komisioni për luftë politike, po. Jo, e keni gabim. E keni gabim këtë gjë. Komisioni hetimor është për një çështje të caktuar dhe kuvendi duhet. Do të marrim me radhë. Duhet të nxjerrë, pa i duhet komisioni duhet të sigjeroj kuvendit që të bëjë ndryshimet e nevojshme në legjislacion. Ky është qëllimi. Në rast se gjatë hetimit të këtij dalin problematika të tjera, okay. Atëre i çojt organeve kompetente. Tash në të gjitha rastet asnjë çështje nuk është nisur nga kuvendi. O ka qenë në prokurori, o ka qenë në IDKP-i, o është na ilustroi një çështje më pikante që that juve ku pa mbush nuk do lejojm komisionin timor. Na e bën çështje që ju duk kaq skandaloze se nuk lejohet opozita ta se ndërtoj komision. Jo, më nuk është se nuk lejohet opozita. Opozita lejohet të ndërtoj, po duhet ta sjelli kërkesën për komision hetimor brenda rregullores për të cilat ngrihen këto komisione hetimore. Po ju thash, po të cilat mbi vendosen me institucionet e tjera. Ka thuaj një temë, dy temë, kaq. Sa po ta thash të fundit fare, Po të kesh parasysh edhe komisionin e fundit hetimor që ne e ngritëm. Për inceneratorët. Për inceneratorët, po të keni parasysh edhe aty. Vendosen me etosin, me prokurorin. Sigurisht me prokurorin. Po dhe? Po pse e pranuan? Sepse ju thoni duhet lejohen pra. Se tham ne. Jo, pse thoni duhet lejohet dhe
e lejuam ato komisione timor dhe pati problematika reale për të nxjerrë të dhëna dhe shumë dëshmitar që u thirrën aty. Shumë dëshmitar që u thirrën aty. Shumë dëshmitar që u thirrën aty ishin të thirrur në prokurori dhe duhet të mos flisnin sepse ndryshe prishin hetimin. Disa nga ata që dolën komisione timor, gritë komisioni timor. Zotë Pollumi, disa nga ata që dolën. Vendi i Shqipërisë nuk është as prokurori, nuk është as prokurori, kërkim nga drejtësia. Po pra, po këtë po them. Do thotë që komisioni e kanë ndihur, jo, zotre, e kanë mbështetur drejtësinë. E ke gabim. Të paktën i ka dhënë një mbështetje. Drejtësia nuk ka nevojë parlamentare. Drejtësia nuk ka nevojë të mbështetet nga komisionet e timore të parlamentit. Drejtësia. Atë ti e ke, pse s'propozonit ti? Drejtësia ka ligjet e veta, ka ligjet e veta mbi të cilat vendi i Shqipërisë ka dhënë mbështetje. I ka dhënë të gjitha gjërat. Senati dhe Kongresi Amerikan, pse bën çdo çdo parlament? Çdo parlament ka rregulloret e veta. Dhe ne e kemi rregulloren ton, e cila për hir të vërtetës zbatohet pak kur vjen puna ke komisioni hetimor, sepse komisioni hetimor nuk ngrihet edhe nuk është kërkuar asnjëherë të ngrihet në bazë të rregulloris kuvendit, por në bazë të interesave politike. Pra kemi një çështje e cila është mediatike dhe është në prokurori, dhe ai të bëjmë dhe ne një komision hetimor paralel me atë për interesin e kultivimit të manaferrave. Për çfarë do bëhet? Për interesa politike, më fal, në parlament. Do të bëjmë batuta, do të nivelli i bëjmë edhe këto, e kupton? Në parlament. Opozita është politike, nuk është opozitë. Si për çfarë do ta bëjmë? Po pse ku janë penguar hapësirat opozitës që duhet të tregojnë në komisionin e hetimor këto gjëra? Atëherë çdo deputet ka të drejtë të kërkojë çdo lloj dokumentacioni që i nevojitet nga të gjitha institucionet e këtij vendi. Mund të marrë informacion për çfarë të doj. Pse duhet komisioni i hetimor për të mbivendosur një çështje të cilën e ka ndorë prokuroria? Për çfarë arsye? Cila është arsyeja? Çfarë interesi ka publiku në këtë? Çfarë interesi ka publiku në këtë gjë? Po përveç se tani ku e keni ju? Ku e kanë të drejtën këta të rrezojnë komisionin hetimor? Nga u buron kjo e drejtë? Nga vota që kini? Si, unë e shpjegova, ju prapë nuk mani ta filloj me para, se unë s'kam përpër me filloj me para. Unë mund të ta bëj një pyetje edhe 50-er, për nuk kuptova. Po nuk e kuptova unë, a i nuk e kupton a i tjetëri aty fare. Rase kërkesa për ngritën i komisioni hetimor. Nuk vjen në basë regulores mbi të cilën ngrihet një komision hetimor, a i rëzohet. Ta sjelli në bazë të rregullore, siç e kërkon rregullore. Do të thënë këta kanë shkruar rregulloren thoni ju. Okej, nuk e kanë bërë. Tash këto debate janë bërë se janë publike, janë bërë konferencë sekretarëve, janë bërë nëpër seancë. Unë largoj vetëm një çast, sepse unë shikoj komisionin hetimor, shikoj si mjet politik. Një nga problemet që ka në demokraci është ajo që quhet tirania e shumicës. Nëse dikush në parlament ka 51 vota, dhe nuk i jepet asnjë hapësirë opozitës, atëherë është kot që të kesh opozitë. Ata çdo gjë mund ta votojnë. Po çfarë kuptoni me hapësirë? Ja ta them. Çfarë kuptoni me hapësirë për opozitën? Ja ta them. Ja ta them. Çfarë kuptoni? Po ma shpjegua çfarë kuptoni me hapësirë për opozitën, mbas se filloi me dhonë. Ja ta shpjegoj tani. Që ata e krijojnë komisionin dhe ju vinë gjykatë kështuese për ta hedhur poshtë, po jo me votë në tuaj. Pra, ata bëjnë. Ne krijojnë ata komisionin, krijojnë bashkarisht komisionin. Mund ta mbaroj vetëm si. Krijojnë bashkarisht komisionin. E kuptova pra. Supozojmë se ata vinë, kërkojnë një komision dhe bëjnë një subjekt që juve mendoni që nuk është i duhuri. Se dhe ajo që mendoni juve është mendimi juaj, nuk është vendim i drejtësisë. Atëherë, ju duhet ta pranoni të komision dhe ta çoni gjykatë kështuese subjektin. Është apo s'është në përputhje me si edhe ta ngremë pastaj të themi. Po patjetër, patjetër. Se do të merremi një vendim. Ose ta çoni paraprakisht në mendim, por nuk paraprakisht e di. Edhe mund mos e ngrini, edhe mund mos e ngrini. Ka profesionistë. Shikoj, ka një problem. Se un kam i pyetur thjesht, okay, ju keni shumicën në kuvend. I bie që po mos deshet ju nuk do ta zgjon kuvend. Dhe duke qenë se në kuvend ka dy forca politike, asu nuk dua kundërshtarin politik të ketë ndonjë pushtet. Nuk ka dashamirësim politik. Dhe nëse gjithçka varet nga shumica, nga një votim me shumicë, unë nuk besoj se ka hapësirë për opozitën jo në Shqipëri, por masivën e votës. Në kuvendin e Shqipërisë ka shumë mekanizma, prandaj jepen disa të cilat zhvillohet jeta parlamentare. Një nga ato është komisioni i hetimor. Po, ka interpelanca, ka seanca pyetjesh. Dakor. Tani kur janë penguar opozitës këto? Ka mocione me debat. Kur janë penguar opozitës këto? Ne edhe për këtë kemi folur në cilat mjete, në cilat media opozita nuk është lejuar të flasë. Kur i shëgjur mikrofoni nga goja kujdo që ka dashur. Po të shikosh kohën në kuvend, më shumë kohë ka folur opozita se sa ka folur majoranca. Tash ku është kjo që ne me opozitës ju mbyll ka goja dhe sulejo jo, ka ndër politikë? Un kam një shqetësim shumë të madh që nëse çdo gjë në kuvend vendoset me 51% të votave, pra me 71 deputet. Çdo gjë në kuvend vendoset me votë. Do nuk ka asnjë hapësir, nuk ka asnjë drejt kushtetuese. Çdo gjë në fund fare në kuvend vendoset me votë, zotri, kjo është pa diskutim. Jo, ka disa drejta kushtetuese opozita. Një nga këto është për shembull ngritjes automatike të komisioneve. Jo, po s'është kështu pra. Po, dakor, pra. Por zotni, po t'ishtë automatike, ma leo të shpjegoj, po t'ishtë automatike, nuk ishe pse vinte as konferencë kryetarësh, as pse votoshe nga seanca, thoshte, to janë emrat e mi, silni dhe ju tuajt edhe miru pafshim. Po është automatike. Në qofse subjekti që komisioni do miratohet nga këshili i kuvëndi, ku
majoranca ka edhe aty shumicën. Atëherë diçka që nuk e don ata nuk do merret ato kur. Pyetja ime është si ushtrohet demokracia, si ushtrohet kontrolli parlamentar nëse me mekanizmin e votës, mekanizmi ligjshëm, s'po themu që është e paligjshme, kur mekanizmin e votës ti nuk i njeh të drejtën, pra ti do ta gjykosh ti është apo s'është subjekti si kuvend, është apo s'është subjekti dur, do ta gjykosh ti është apo s'është komisioni dur. Prandaj unë të paktën nuk e dija këtë vendim gjykatës kështu se kam menduar që është automatike, që kuvendi vetëm ndjek procedurat, por e drejta për të krijuar kontroll në rast se në rast se kërkesa për ngritjen e një komisioni hetimor vjen në përputhje me rregulloren e kuvendit, sepse ato është objekti, po pra është për një çështje të veçantë. Po kush e përcakton është apo s'është në përputhje? Pra, mund të vijë një kërkesë nga opozitari, thotë apo s'është në përputhje, përcaktohet me shumicë votash po të shumicës. Jo, do thotë, po deshë shumica e lejon, po deshë nuk e lejon. Diskutohet në mbledhje kjo. Pra po, po vendimi pastaj është me shumicë votash. Në seancë, po, kjo është procedura, nuk ka tjetër. Jo, jo, po mua më shqetëson diçka tjetër, nuk po merrem me këtë rast, por shqetëson, nëse është kështu, është shqetësuese. Sepse nuk ka shumicë e cila të meritoj diçka, e cila do të dëmtoj pushtetin e vet. Dhe në qoftë se është kështu, është shqetësuese. Komisioni hetimor duhet dëmtoj pushtetin e majorancës. Po pse për kë bëhet kontrolli? Për qeverinë bëhet zakonisht, për vendarin qeveritar. Po ka, po ka tëra ato institucione që bëjnë. Sepse ju nuk e lejoni për të bërë institucione të tjera. Institucione të tjera ju se lejoni. I dhamë tërë këtë pushtet drejtësisë edhe pas kemi frikë se na kontrollon. Një komisioni hetimor i opozitës ka trembi kryesisht. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje se keni pushtet. Jo, kuvendi ka vetëm rolin e vet. Nuk është kuvendi ka rolin e vet. E para dhe dyta është që un prap habitem, un nuk jam jurist dhe nuk marr vesh nga çështja juridike, por un marr vesh nga politika dhe nga ndarja e pushteteve. Më habit gjykata kushtetuese thotë që kuvendi nuk mundet dot të kontrollojë një institucion tjetër. Po pun të ngrejë kontrolli reciprok, kontrolli vendos. Po pra, po parimi është ky, kontrolli reciprok i pushteteve. Një pushtet kontrollon pushtetin tjetër, ky është thelbi. Bukur, bukur. Pra, parlamenti duhet kontrollojë drejtësinë. Atëre ja ku dalim. Kurse të drejtësia kontrollon parlamentin. Unë nuk e kuptoj këtë vendim që kanë dhënë. Ja sapo më dhënë një argument. Vjen ndeshme, vjen ndeshme. Sa po më dhe një argument shumë. Me parimin, aprovojmë, nga parimet e nësorë demokratisë. Aprovuam një ligj. Kështë a thoni juve, ku vëndi kontrolloj vetën vetën, me drejtësi s'ka punë, me qeveri s'ka punë. Aprovuam një ligj. Kështu? Aprovuam një ligj. Të ashti. E kemi për detyrë që të kontrollojmë zbatushmërinë e këtij ligji. Apo aprovuam një kontratë koncesionare, apo dham një kredi, apo bëm. Kemi të drejtë vetëm ta kontrollojmë atë institucionin të cilin ne kemi ndërtuar këtë ligjin këtu, i kemi dhënë këtë ligjin këtu, apo i kemi dhënë këtu. Dhe gjatë këtij kontrolli, na del që këtu ka një antikushtetueshmëri apo një gjë që ligji jon nuk funksionon. Në këtë rast ne ngremi komisionin hetimor për të hetuar që pse nuk na funksionoi kjo gjë, ne nuk kemi as hetuesi, nuk kemi as prokurori, nuk kemi as gjykat, as dënojmë, as shojmë në burg. Ne kontrollojmë ligjet që kemi aprovuar vetë nëse funksionojnë mirë apo jo në institucionet e tjera dhe japim rekomandime kuvendit, japim rekomandime kuvendit për ta rregulluar këtë. Ky është qëllimi i komisionit të mbaroj. Vetëm qëllimi i komisionit të hetimor, nuk është akuzoj njerëz. Vetëm gjëra konkrete. Do diplomi vetëm fjalë për këtë gjë. Ne kemi folur gjëra gjatë për problemin e incineratorëve dhe një nga gjërat që ne kemi thënë është kjo gjë. Gjithë administrata publike me qindra punonjës, drejtorë, ministra, zëns ministra kanë miratuar diçka e cila është vërtetuar që ka pasur korrupsion të madh. Po. Është pamundur kur ballafaqohesh me një situatë do t'i lëm pjesën e drejtësisë, pjesën e hetimit, është e pamundur të shikosh që ka falimentuar gjithë administrata, pra ka dështuar administrata zbatimin e gjitha gjërat dhe kuvendit mos i jepet të drejta të hetoj, ku çaloi administrata? Dhe ju këtë drejtë ja mohuat ku? Pakizet. Para një jave, kur kërkuan komision parlamentar për koncesionet, për dhe ju nuk e lejuat. Jo, pra, po nuk mundet dot kuvendi të marrë dhe të hetoj. Po, si në përgjithësi. Mos jetoj mos jetoj administratën të koncesion. Sepse për shembull ka një pyetje që ne s'jemi përgjigjur. Ja marr në një ditë 24 vendime qeverie. A nuk duhet kuvendi? Nuk kërkua për një çështje. Ja, pra, po ta them. Që ishte koncesioni për inceneratorët, edhe pse aty pati debate shumë, edhe për shtetësi dhe për tjetër. Jo, po nuk ishte një. Ishin katër çështje bashkë edhe këshëndetësia. Pra nuk mundet dot që ti të kërkosh. Po shikoj. Po zoti, çat kush çai kushton kësaj opozite në rast se do ta ngrej komisionin e hetimor? Në rast se do ta ngrej komisionin e hetimor, ta sjellin në shinat e ligjshmërisë. Çai kushton? Ta futim edhe në shinat. Ta futim me Bushatin në bisedë. Kaq. Për kaq sa folëm tani. Jo, do flas çik ndryshe në fakt sepse më duket pak si debat shterp ky a duhen bër apo s'dua ka një kleç ky që nuk duhet bër apo jo. Tek e gjitha kjo, dhe jo vetëm të tre komisionet, po edhe një ato tre tjera që s'janë aprovuar kohët e fundit, kemi çështje tjetër. Kemi çështje që këtu Edi Rama do të marrë në dorë drejtoj dhe opozitë. Dhe mua nuk më duket fare çudi. Ai do drejtoj dhe qeverinë e Kosovës. Kjo opozita këtu i duket buk me djallë, bile si duket si detyrë që duhet ta bëjë se s'bën.
Dhe nuk është puna e komisionit hetimore. E redini, sot i tha që të drejtoj. Nuk është puna e komisionit hetimore. Po pse, qikodhe... mendoni ju që Edi Rama do të drejtoj opozitën? Po sepse kemi me vjetra rast. Ma jep një shembull, pse me që zoti Zhej më tha që parë më thua një rast për komisionet e timore, ja, po një shembull, pse ja, Edi Rama po do të drejtoj opozitën, për çfarë arsye? Sepse unë mendoj që... Edi Rama që i tha opozitës të ik nga kuvendi, dorëzo mandatet. Kam frikë. Ishte Edi Rama që i tha opozitës mos u fut në zgjedhje lokale. Ishte Edi Rama që i tha përjashtojeni zotin Berisha si non grata nga grupi parlamentar dhe që nisën gjithë këto luftra të brendshme me Partinë Demokratike. Ishte Edi Rama që i tha Berishës zgjidhe prap Lulbashën atje. Ishte Edi Rama që tha veje gaz bardhin kryetar grupi parlamentar. Po jo, më burçar lidhje ka Edi Rama me këtë gjë. Ore ne majorancë jemi, sigurisht mendojmë për pushtetin ton sepse kjo është detyra që kemi për këtë punë, jemi votuar për këtë punë na mbështet elektorati. Ata janë rregull vetë për çfarë kërkoni kene. Po le të rregullojmë punët e tyre brenda tyre, ç'po keni me ne? Ne jemi në drejtën të drejtën ton, në votën që kemi marrë, të ushtrojmë pushtetin për cilin jemi votuar. PD-ja nuk është në rregull, media. Atje shikoje ç'po kemi Edi Rama, Edi Rama kontrollon. LSI-ja është parti e vjetër e kusisë, tepsisë, gjithë. Pra, këtu asnjë gjë nuk shkon, kemi vetëm një fanar ndriçues. Por tani po merremi pavarësisht nga defektet që kanë gjithë hallkat, që janë shumë defektoze të tjera shoqërisë. Gjithë fatet tona i kanë dorë një njerëz që është Edi Rama. Dhe ne po merremi me Edi Ramën, jo me defektet e këtyre. Dakord që Berisha mund mos zgjidhte bashkë, por nuk i takon atij që është në krye të qeverisë që të vendosë që e di çfarë duam te komisioni që do bëhet për atë reformën zgjedhore, dua bashkëtar komisionit të duali bëj. Se kam dhe unë këtë. Dhe, pse mali bëj ne sollëm? Jo. Shiko, Bylyk Bashi, ju nuk ne propozuam mali bëj. Jo. Ju po ju çu keni bër? Zoti ju keni marr 7 veta. Unë ta lë ta lë ti të vazhdosh debatin, nuk kam asnjë. Se s'planonin, po pse më ne sollëm? Kam asnjë merak. Se kush e pat edhe atë për ata ikën nga kuvendi dhe të tjerët. Po. Ata janë tuaj, si mërtonën nga listat e Partisë Demokratike, nga listat e LSI Syn Kuvend, dhe u quajtën tanët. Tashti, Ali Beja i na qenë nga burri keq, tashti, Sudash ka më atje dhe pe pas kemi ne. Po pse e pas kemi ne Ali Bejën? A ishte aty Ali Bejën? A ishte bashkëkryetari komisionit, i propozuar nga Partia Demokratike? A është Partia Demokratike akoma pjesë e kuvendit të Shqipërisë? Po, çfarë, ku është problemi këtu? Ve pas kemi e dash kemi ne. Po, se mund të jenë nga këta që han kumbla dhe dardha. Po, janë tash i dardhat ai. Janë tash i dardhat. Edhe Benameta juaj ai. Edhe Lefter Koka juaj ishte. Si dhe Alqi Blako ju, po njerëzit nga njerë ndryshojnë mo. Dhe po, kur ndryshojnë lënë dhe vendet. Do të bushatit. E kupton? Sepse se s'dua të hy në këtë lloj debati me ju se nuk na takon ta bëjmë kështu. Jo, nuk na takon, po, më po. Tash mos përmendim emra për gjëra që kanë ndodhur si kanë ndodhur, se po ti futemi 30 viteve, çfarë nuk dali në këtë vend? Po që kanë ndodhur gjëra, po, edhe që s'janë dënuar. Ne të paktën kemi pasur forcën po, që njerëzit tanë që kanë gabuar i kemi çuar atë. Të mos dile, jo nga degandeg, jo nga degandeg. Po them, ju Arben Ahmetajn e kishit zvend kryeministër. Edhe me të drejtë zotit e hoqët se rritet puna duke sjell njerëz si më tafë. Ne si parti politike. Po. Ne si parti politike. Po partia e vetë zot ta heqet. Edhe si vend zvend skuqim. Partia e vet, Partia Demokratike, atë nuk do ta heqë. Si t'ia bëjmë kësaj gjëje? Tani partia e vet është kjo partia se që po do të Partia Socialiste, pra ne do na lindte ky konflikt. Është kjo partia që ne do na lindte ky konflikt që thoni ju, nëse Partia Socialiste do dilte dhe do thoshte Arben Ahmetaj nuk duhet t'ikë që aty se e duam ne si parti. Dhe kjo majorancë, grupi parlamentar do thoshte jo, ne duhet të ikim nga kjo gjë. Un kam fat se ne të dy kemi kujtesën gjatë. Nuk ndodh kështu. Dhe zoti Ylli Rakivi e ka puaj të gjatë sa ne të pak. E mbani mend ai Saliu i parë që ishte gati diktator sa ky Rama i tretë. Kishte gjithaj një Sali Recep dhe mbante atje në parlament si një klon dhe thoshte ju më socialistë është ky më. Pushtetet blejnë më, dhe pushtetet diktatoriale blejnë akoma më shumë. E disa Sali Recepër... Se që thoshe për Sali Recepin? Që thoshte? Është joni, jo e bleu Saliu, thoshte. Është turpi për demokratike nuk thot kështu. Po, opozita thot kështu. Partia Demokratike nuk thot kështu. Ajo Partia Demokratike që mbroni ju... Zgjidheni ju pra këtë, zgjidheni ju këtë rebus. Po mu, unë e di kush është opozita. Partia Demokratike thot, jo. Ju na mbajtët 4 vjetë, duke thënë që opozita po, do them ndryshe unë për të mbaruar. Ju na mbajtët 4 vjet duke thënë që opozita e këtij vendi është kujtim gjuzi,
opozita reale, a, kujtim Gjuzi, ai tjetri, jeni qeri, korporatat. Se lindi gjithë kështë qetësim në opozitën, me opozitën, pse lindi? Cili është shkak? Lindi për një arsye shumë të tjetë. Ishte një non grata që lindi... Se pushtetet diktatoriale korruptoj... A lindi nga një non grata kjo? Po që lidhe ka me korupcioni kjo? Kjo lindi, gjithë kjo lindi... Diktatoriale korruptoj... Sepse një ditë për para se të mblidhesh e parlamenti i dalë nga zile 2021-it, Zoti Berisha u përjashtuar në grupi parlamentar. Por, tani ka një shumë... Se u shpallë non grata. Bukurik, a ka ndryshuar kjo gjë? Ka ndryshuar kjo çështje? Jo, është po aty prap. Ne bëjmë... Se kërkoni ke ne këtë gjë? Jo, ne bëjmë debat. Por është aty, është akoma aty. Folëm 20 minuta. Po për shembull, e zëm se kjo opozita është një opozit maskarej, budalej të paft, dhe ngrejnë çështje kot. Po, le t'i themi shqiptarve, për shembull, ndoshta Edi Rama ka shumë drejtë dhe i kursen shqiptarve duke marrë charter. Pse mos dalin këto dokumenta si që kërkon opozita? Hajde më, kryeministri ynë, sa lek i argjon popullit shqiptar me këtë charterin ku ka një rypën dhe duçka, ka një institucion, ka një rypën dhe zaho, që quhet kontrolli i lartë i shtetit, ka një institucion që quhet kontrolli i lartë i shtetit, të cilin e ka opozita, e ka pasur gjithmonë Partia Demokratike dhe aleatët e vetë, nuk bëhet, se pasur asnjëherë, dhe ka kontrolluar, i ka bërë dhe i ka çuar, kur ka pasur shkelje, i ka çuar gjithë drejtësisë. Me Gonigal nuk hapet, as çështja me Gonigal nuk hapet, se drejtësia amerikane po merret me të. Pra, kjo pra është, kur do të vendosës se që duhet bëj qeveri e Kosovës, se që duhet bëj opozita e Shqipëris, se diskuton fare më. Jo, më kjo është e pa drejtë që kërkon ti, thua, dakord. Por e a ke dhe gurin dhe arën, shfridoj më shfridoj. Shqipëria sot falë kësaj majorancë është më mira, apo më keqë? Shqipëria sot në arenën ndërkombëtare. Nuk e kemi këtë pyetje. Në arenën ndërkombëtare bëjnë debatat. Nuk është mirë. Mos keni futur gjë Shqipërinë NATO. Mos i keni liru vizë, që shpërndani nga këto pjatat mo, nga këto pjatat me vizatime, është më mirë Shqipëria. Po e mban mend që dikur pagueshin para për një foto, mos sot i ke të tërë këtu, vinë këtu, bëjnë foto me ty vetë, vinë vetë. Paro, Bilali i paguan të parat për foto. Me lekë të tyre këtu. Ore, parat për foto i paguan të Bilali. Po dikur ndërtoheshin fushata elektorale, e priti filani dhe e priti filani, mo e priti kancelari gjermanisë, është e lajmë për Shqipërinë, mo, por kancelari gjermanisë ke dy herë brenda vitit në Shqipëri. Po ketë tërë qeverinë e Europës dy herë brenda vitit të vjen këtu, po të thanë atë që ishtë gjama e rëndësishme që asnjërin, po qalan të qantë të kam dëgjuar në njerë, që thotë, Shqipëris do t'i transformojmë të gjithë GDP-në vetë në 10 vitet që vinë me tendencën e dy fishimit saj, do të thotë, që do të na ndihmojnë të rritemi me 10% në vit për këtë gjë. Jo. E para, e dyta, tha do hapim tregun evropian ndaj tregut të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor dhe ne na intereson tregu shqiptar. Po të them, këto janë tema jashtëzakonisht të rëndësishme. Jo propagandë Shqipëria për këtë. Jo propagandë. Në fund fare njerëzit. Njerëzit për çfarë duan antarësimin në NATO? Për çfarë duan heqjen e vizave? Për një jetë më të mirë. Ashtu. Tash ti më thua që fal atyre heqjes vizave që kemi ne po na ikin njerëzit. Po mirë, po si do t'i ndalojmë njerëzit? Po mos rrisim. Po mos rrisim ekonominë e vendit. Dhe ja ku e kemi, dhe ja ku e kemi tashmë të shans të krijuar fare politikës së kësaj majorante. Unë dhe juve besoj bien si jashtë të këtij vendi, që ne dhe sot kemi këtë gjë. Përfituar i çike edhe nga gjeopolitika e rajonit, nga lufta në Ukrainë, edhe nga ato situata të tjera që do të diskutojmë. Unë mendoj që unë dhe juve mendojmë që Sali Berisha e ka qeverisur keq Shqipërinë 8 vjet që kishte në dorë. Besoj këtu s'kemi debat. Po ky Sali Berisha që ka qeverisur bërnut në arenë ndërkombëtare, nuk thash e futi në NATO. Shiko, o që vizat, ju nuk jeni as një të dhjetën. As një të dhjetën e kryes sukseseve ndërkombëtare. Nuk bëj pjesë këni i listët, nuk bëj pjesë këta që thonë që çdo gjë është vetëm e zezë. Jo, Sali Berisha pa diskutim ka pasur sukseset e veta në qeverisje, sikur se ka pasur dështimet e veta. Se cila ka anuar, sigurisht, unë duke qenë në opozitë me të, ka anuar dështimet. Po, unë barovam. Sigurisht ka pasur sukseset, pa tjetër. Zoti Blumbi. Sukseset qoftë qeverisë Berishës, qoftë qeverisë Nanës, janë shqiptarë. Do të bëj një pyetje unë dhe me njerë. Një pyetje. Jo, do bëjmë një përpjekje. Herën e kaluar kisha unë këtu, zoti Blumbi, te vendi ku je ulur ti, Aldo Bunkin. Dhe unë e pyesja për Evropin, kisha ardhur këtu. Kjo ishte një ditë e mirë për Shqipërinë, pavarësisht se ishte një spektakël për mua, po ishte një ditë e mirë. Për këtë vend të vogël që jemi ne të gjitha, dhe ai më thosh gjëra të tjera, dhe ju tani thoni po thoj se gjëra të tjera.
Bushati tha që... O pëse më jullu, më pyetë ja, komisionet ja pyetja, e timore... Ja pyetja, ja pyetja, ja pyetja shumë e drejtë për drejtë. Më nga smorë, pëse nuk pranoni ju... Edi Rama do të kontrolloj... Zoti Plumbi, pëse nuk pranoni ju... Dhe qeverin e Kosovës, thashu. Zoti Plumbi, pëse nuk pranoni ju... Zoti Plumbi, pëse nuk pranoni ju si bashkëkryetar të Komisionit e Reformës Zgjedhore, Oerd Bëlykbashin, që propozon shumica e deputetëve të opozitës. Se tani, tani ne jemi në, nuk jemi të vegjël kështu fëmijë që mund të gënjehemi. Ose ju merreni më. Është shumë e thjeshtë. I keni marrë gjitha pushtetet, e ka marrë drama se nuk e ke marrë ti. Pse nuk bëni më mirë një ligj të mbyllin fare? Tani opozita që ka deputetët, tër këto punë që bën kuvendi, o zotëri, tër këto punë të mira që bën kuvendi. Opozita vjen dhe thotë bashkëkryetar, o zotëri, opozita që ka numrat, zoti Plumbi, opozita që ka numrat, kjo të jep të drejtë, opozita, mbylleni fare kuvendin. Opozita që ka numrat, ka ardhur dhe ka thënë Oerd Bëlykbashi do të jetë bashkëkryetar i reformës zgjedhore. Ju jo, do caktoni njëri të Bëlykbashit. Ta shpjegoj edhe këtë çështje. Do ta di pse janë me dy standarde këta. Se kjo s'ka kuptim. Kur bën marrëveshje me partitë që Lulbasha kishte braktis parlamentin, bën tryez politike dhe komisionin vazhdonte, drejtonte Rudina Ajdari që ishte përjashtuar nga PD-ja, se këta standardi PS-s atëre thoshte opozitën parlament e kanë këta. Prandaj parlamenti duhet të angrej komisionin me parlamentarët dhe shpikën diçka tjetër për të involvuar partin politike që ishte jashtë parlament. Sot thonë, jo, është PD-ja, jo shumica parlamentare. Pra, për të njëjtën çështje përdorni dy standarde. Thjesht sa shoju leverdizmo, keni edhe gurin dhe arën, mirë e bëni. Ore, nuk do të jetë turp që ju të caktoni nga një grupim. Nuk ka rëndësi emri mo. Emri që i keni dhënë. Mirë përgjigjem. Në leverdizmo, mirë përgjigjem. Nëse ti mendon që ne do shkojmë kundër interesave. Zoti Plumbi, unë dua këtë përgjigje. Që në janë edhe interesat e shumicës së këtij vendi. Për interes të këtij vendi, për interes publikut, të shikuesit. Ne kemi budallën shkruar për interesat. Zoti Plumbi. Por për interes. Flasim për interesat e ngushta të partisë. Ja, ja, ja. Për interes të publikut, këtë po flasim, këtu po flasim për Zoti Plumbi. Zbatueshmëri ligjit të rregullave që kemi aprovuar gjithë bashkë. Pse nuk pranoni të pyeta? Ja, pra më le ta shpjegoj. Si bashkëkryetar të Komisionit të Reformës Zgjedhore Oerd Bëlykbashin që propozon shumica e deputetëve të opozitës. Por më lejo ta shpjegoj. Se ti ke marrë 7 deputetë ma aty do e mërojnë të gjithë. Flutura Aqka, Alabeu, si e ka i. Alibeu, edhe tre tjerë. Pampuri, do të saktojnë ata në 4-5 detyra. Këtë opozit do në bëni ju nea. Po mërën e më bëni fare, bëni një liqë dhe rritë mirat, më se qishim. A i, jo juar, se ti s'ke faj për të. Bën një liqë, e bën një liqë a i, edhe e bën se qishim. Tretë dhe sa vjetë në pare, edhe jemi në regu. Flemë dhe mendin. Se tani ti, Oerd Bëlykbashi nuk e pranon. Do pranosh Alibeun. Si pas jush. Po, po. Jo, si pas me. Si pas jush. Si pas provave. Si pas jush. Provave. Si pas jush, se ju po e thoni këtë dhe shqipa përbal me. Po. Si pas jush. Po. E gjithë demokracia e këti vëndi. Po. E gjithë zhvillimi e këti vëndi. E gjithë parlamentarizmi e këti vëndi. U varka nga emri Bëlykbashi. Jo. Apo Alibeaj. Jo. Jo. Po atëre, pse shkon ekstrem me thotë? Komisioni, bëjeni si dikur. Komisioni i reformës, jo, jo, bëjeni si dikur. Kjo këtu varen gjithë nga Edi Rama. Pse shkon me lloj ekstrem? Po nuk varet as nga Bëlykbashi as nga Dreqi. Këtu varen gjithë nga Edi Rama. Un po të bëj një pyetje shumë thjesht. Nëse kemi 40 veta që votojnë për Bëlykbashin, ti duhet të respektosh këtë votë. Atëre. Nëse kemi 7 veta, që të votë të sjellin ty njëri, ti je duke manipuluar. Është katërta herë që bën të njëjtën pyetje në forma të ndryshme dhe nuk më le të ta jap. Jo, po s'po je përgjigje. Ja po ta jap. Pse jo Bëlykbashi? Ja po ta jap shpjegimin. Ma jep. Po. Ma jep. Sepse rregulloria e kuvendit të Shqipërisë, nuk ka parashikuar konfliktin midis forcës politike që e ka sjell grupi parlamentar në parlament dhe grupit parlamentar që ka aty brenda. Në fund fare, në interes të demokracisë. Jo, jo, po se do të ndodhet ne pa pa. Jo rregullon më, në interes të demokracisë. Atëherë kam një dyshon më. Okej. Jo, dakor. Si më merr ke të drejtë. E mëron të gjithë njerëzit e Lulbashës në kryet parlament. Por un kam një pyetje. Si ka kështu? Un kam një pyetje. Si që ka për rregulloren. Ju më thuar se ku parashikon rregulloria që një parti politike sjell kryetarin e grupit nga jashtë me vendim partiak? Nuk e parashikon. Atëherë, pse ju zgjodhët kryetar të grupit parlamentar zotin Basha me vendim partiak? Po ku thot rregulloria? Po ku thot rregulloria që kryetari i grupit parlamentar mund mos bëj pjesë ke partia politike që e ka sjell aty. Ka një pjesë, nga e dini juve. Ka përjashtuar ai zonë, ka lidhje me grupin parlamentar, nuk ka lidhje me partinë. Por e ka në momentin që grupi parlamentar pjesë e kujt partie është, votat e kujt ka marrë? Shikoj, zoti, votat e kujt ka ardhur aty? Çka ka ndodhur?
Po këtë po të thëmë, pra regulorja e kuvëndit, nuk e parashikon këtë nonsens. Nëse ju i kërkoni këto gjëra tek ne, ore mos i kërkoni ke ne, kërkojni ke situata i krijuar brënde, non, krejtësisht absurde, krejtësisht jashtë çdo lloj imagjinate politike, brënda opozitës shqiptare, dhe shkaku i krijimit të kësaj gjëje, apo shkaqet e krijimit të kësaj gjëje janë aty. E kuptova, ne kemi bërë të bisedë, e kemi bërë të bisedë. Janë aty. Pra sot po flasim çka tjetër, po e kam sigurisht. Iku ky emër, erdhi ai emër, do bëhet loja e radhës atje. E kuptova. Ne çfarë do bëjmë? Do mlesh të bëjmë. Do të pyes prap se është teka e këtij, se ky u bashkua me atë tash të do të bëj. Tani unë po pyes. Ky del armik dhe duhet vi ky tjetër. Pastaj ky u bë burr i keq, u ble nga ne, ky tjetri është burr i mirë, nuk u ble nga ne. Baro do të pyes. Prit, do të pyes. Jo prit se. Nëse është bërë kjo, është bërë kuvendi i Shqipërisë loj fëmijësh. Blerja. Tani unë kam. Blerja është gjë e parë këtu. Vetëm një sekond. Ju më thatë që këtë gjë nuk e bëjmë dosën lejon rregulloria dhe pyetja ime është fare sinqert. Nuk thash se lejon rregulloria, thash nuk e parashikon. Nuk e parashikon rregulloria. Nuk po them. Ku e parashikon rregulloria që një parti politike sjell një shkresë partiake dhe ku vendi në bazën e kësaj shkrese partiake emëron kryetarin e grupit parlamentar? Nuk e ka emëruar kryetarin e grupit parlamentar. Keni vënë zotin Basha ju kryetar grupi parlamentar të PD-s me shkresë partiake. Po jo, mor zotin, nuk është ashtu. Po kshu është. Po nuk është ashtu. Me shkresën e kryesisë të PD-s. Jo, sepse si u zgjodhi? Nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e parlamentarizmit shqiptar, po besoj, po patjetër asnjë parlamentarizëm tjetër, që forca politike e cila i ka sjell deputetët aty, thotë ashti, të hyjnë konflikt me deputetët e vet. Nuk ka ndodhur në ndodhur ose janë ndar grupe parlamentare, ka ndodhur tani. Janë krijuar grupe parlamentare, krijojnë grupe të reja parlamentare, pa diskutim. Po grupi parlamentar, mbi çfarë baze ju keni zgjedhur zotin Basha kryetar grupi parlamentar? Mbi çfarë baze? E keni emëruar. O zotë, mbi çfarë baze keni emëruar? E parë kush vjen konferencë e kryetarëve të sekretarit të grupit parlamentar? Mbi çfarë? Mbi çfarë pike të rregullores ju keni zgjedhur zotin Basha kryetar? Po ta përsëris për të shtatën erdhë, mos më bëj tetën nëse s'ka kuptim të pyetë. Po të kemësh zbardhë. Elen shumë Elen. Se ajo zonja kryetare e vendosi kur ta zbardhni, okay. Jo më zoti, ajo zonja, zonja i ka kërkuar nonsensi që është krijuar, nonsensi që është krijuar, realisht e vën pozitë vështirë dhe kryetarin e kuvendit e vën pozitë vështirë dhe majorancën për të vepruar, sepse ka një nonsens të tillë në opozitë që nuk e parashikon as rregulloria, nuk e parashikon as logjika politike e gjës. Njëherë duhet veprojmë kështu, njëherë duhet veprojmë ashtu. Kur mbështesim të zotrin këtu, na thotë e blet këtë. Kur mbështesim të tjetrin këtu, thotë e blet këtë. Do të shisim ti ja bëjmë ne kështu na thonë ne ore. Kur vjen njëra palë, na sulmon ne. Vini ju, na sulmon. Por le të bashkohen, le të zgjidhin gjërat e tyre, le të bëjnë disa partisë të duan, le të bëjnë disa partisë të duan, le të ndajnë gjërat e të sjellin. Ti do ndërtosh rregullore për të respektuar shumicën. Mos do di rregulloria është për. Jo, jo, e ndryshon. Është ajo. Për të respektuar shumicën në parlament, se ndryshe ti ndryshon dot majorancën e sistemit. Nuk e ndryshon dot majorancën rregullore. Po kush e ndryshon? Ndryshon me konsensus. Ndryshon çfarë duhet? Me konsensus. Po të vjen opozita për ta ndryshuar. Po më le të vinë të bëjmë propozime për katse ata ti bëjnë. Propozime ju ti si pranon asnjë komision në të timor të bëj propozime. Pasi nga trotash po fillove të kalosh ditë nga dega në dega. Do kaloj unë sepse do të shkaj me liberi. Po. Mund them diçka, do të thënë ë pa diskutim nuk mund të kërkojmë zotë Plumbi dhe askujt tjetër që të mos bëjë interesin e tha interesin e partisë vet dhe të majorancës. Sigurisht. Dhe në qofse, për themi një është në shprehje popullore që thot, ujku mjegull zon. Tani mjegull e ekziston, interesat janë ujku, ujku do mjegull dhe bën atë që bën. Pra, unë kjo gjë më shqetëson, për ne nuk kemi as Zvicër, as Suedi, as Norvegji, që ta pretendojnë për honorin e tolerancës, së majorancës. Po, më shqetëson një tjetër që tha zotë i Plunit. Më shqetëson shumë. Kur tha mos të jemi në komisioneve se këtu filloi, komisioneve hetimore për mbivendosje të objektit. Tani u bë pyetja. Ke një precedent shumë madh historik se ta gjejmë shumë larg. U vra presidenti amerikan Kennedy. U bë një komision shumë i madh hetimor që nuk polli në gjithë madh, po u bë 2 vjet. Dhe tonë të zëvëndës presidenti amerikan dhe gjithë kongresit dhe senati. Tani, Amerika ka CIA, ka FBI, ka National Security, ka shërbimet sekrete më të mëdha të botës. Këto, që thua ti, ç'ne të bëjë dhe komisionet i morë parlamentar. Shiko, nuk kam një ekspert, nuk kam një ekspert i kushtetueshmërisë amerikane, se nuk e di se sa dhe se si e kanë objektet. Flasim për kuvendin e Shqipërisë. Një sekond, pra. Po flasim për kuvendin e Shqipërisë. Po pra, kuvendin e Shqipërisë. Unë nuk mendoj që kjo është shumë e rëndë, kjo është kufizim i instrumentave demokratik të opozitës. Nuk jam me këtë, nuk hynë në këtë debatin me zotin Bushatin, lidhje premrimet për nuk si keni peshkuar, s'keni peshkuar kë opozitarizmin, këtë nuk është kënë në këtë objekt, së e zërua.
Por, mos lejimi i ngritjes komisioneve hetimore, sepse kampi vendose në objekt, si që thatë ju, mua në bujnë një gjë, mërësisht, cënuse për demokracinë në përgjësi. Kjo është arogancë majorancës, një sekundë, kjo është arogancë majorancës në momentin kër majoranca, me një opozitë përçarë, ndjetë shumë fuqishme, duke ndjetë shumë fuqishme drejt që e mori, mund të rrisi koeficientin e tolerancës. Po mirë, po pse, përse, po pse majoranca e dikurshme kur ne ishim në opozitë dhe ne nuk ishim të përçarë, nuk na i dha të drejtën e ngritjes në komisioni hetimor. Dhe ne shkuam gjykatë kushtetuese për këtë gjë. Ora, kur unë bëjmë një që kënë qenë në imagjerancë me Fatostano, dhe Fatostano ka lejuar, oh. Komision parlamentar e hetimor, për kështë për e dirama, kërëtare bashkje. Oh. E pra? Dhe shumë, po pastaj, shumë po pastaj, të tërë komisionet e tjera nuk u lejuan më. Ishte kundër vetes vet. Ishte kundër vetes vet. Komisionet e tjera, kur ne ishim në opozitë, po flas, kur ne ishim në opozitë, dhe ishte kjo opozitë që sot në majorancë, ne, edhe pse nuk ishim të përçarë, thash, edhe pse ishim një forcë e fuqishme që pretendonin pushtetin, nuk na u dha komisionet e timore. Ata deputet që janë sjer dhe që kërkojnë, më lejo të ta përsërisë edhe njëherë atë që nisën se nuk doni ta kuptoni këtë që them. Duhet ta kuptoj, po nuk doni ta kuptoni se keni tendencë për ta akuzuar Edi Ramën majorancën. Kushtova arrogancë. Ligji i komisioneve timore thash është shumë i vjetër, është i vitit 2000. Kush? Ligji i mbi cilën ngrihen komisionet e timore. Pse ka fajin në opozita? Jo, një sekond, jo. Ka 6 vendime, ka 6 vendime të gjykatës kushtetuese për atë ligj, të cilat nuk janë transportuar në ligjin përkatës. Pra, para disa muajsh, para disa muajsh, ta hedhim një syve tani. Para disa muajsh, topin e gamur, penaltin e gjuaj vetë. Në rregull. Edhe nuk thonë se topin e gamur, penaltin e gjuaj vetë. Në rregull. Po flasim për dy gjëra të ndryshme. Unë flas për voleboll, ju kaloni ke futbollin. Në voleboll s'ka penalti. U përpiqem ta shpjegoj edhe të them që rregullat janë të voleibollit. Juve shkoni ke futbolli, thoni penalti apo penalti. Tifozi i Partizanit pra që gëzove që pe futbollin. Nuk është kështu, po Partizani ka edhe skuadra në sportet tjera. Do fjalësh. Pra, para disa muajsh. Ju je fajtor. Dëgjoni një sekond. Ardhësh avokati. Dëgjoni ta them edhe një sekond këtë gjë. Pa kuptim. Po jo, mos e po thet ai arrogancë, pjesë arrogancës jam edhe unë. Unë nuk fitoni gjë, nuk thase as e kthjellën. Nuk pjesë e vogël. Po s'ka rëndësi. Po e akuzove majorancën, ka akuzuar dhe mua. S'ka ndonjë gjë. Jo, dakor. Tash ti. Për hir të faktit, për hir të faktit që këto komisione hetimore po kishin probleme, dhe ligji për komisionet hetimore nuk... Pse mos ashtë fry opozita ja, pra një sekund, atë dyshim që ka komisionet i morë. Po një sekund... Ketë publicitet, ketë kamerat, po ketë aur parlamentare. Po një sekund, se? Pra ja një sekund, që kjo të bëhet si që duhet, me demokraci, si që doni dhe ju, edhe, si që doni dhe ju, edhe palën dhe arbitrin, ma, si që doni dhe ju, je palë, që ju të arbitrat. Ju të qetsojni se komisioni e timor, komisioni e timor, se mduke ta ma më kujtojt, ju fisi për komisioni e timor, mua më kujtojt ajo shpreja, plani dy vjeçar do sjell Begatinë. Pa dashin a the, komisioni e timor do sjell demokracinë, në këtë dhe opozita do t'i ketë gjitha hapësirat e nevojshme. Po deputet, arbitrin nuk e bën dot ti. Unë e di që ti e bën, por nuk e bën dot. Po ne jo ta shpjegoj, do t'ju qetësoj, do t'ju qetësoj në shqetësimin që ju keni për demokracinë. Pra, ta drejtuesit e rëndësishëm më ka dërguar dhe zoti Plumbi mua që është i pafajshmore. Dhe s'ke ç'i bën këtë shumë. Është pafajshmë. Po po. Plumbi, ti ajo pjesë aty. Plumbi më shkruan dikush tani që punon me mua. Është kampë të mirë, po e dimë atë. Edhe është njëri për dhe. Nuk ke ky njëri tjetër tani. Por nuk e mbron dot funksion, por bën përpjekje shumë të çuditshme. Dhe një sekond. Po kalove edhe ti në përfundim me qesharake pastaj. Po mirë, po për çfarë sulmon ti atëherë mua? Unë e di pse sulmoj. Po pse më sulmon? Sepse ti mua më bën bashkë me këtë. Se nuk u solle ti me mua, siç ta thot ai ke mesazhe ty, po më sulmon mua. Edhe më kërkon mua llogari për çfarë ndodhet gjithë majorancën. Sepse e pastaj s'dashkë që unë do të përgjigjem. Po pse çam ditë mua të paaftë të përgjigjem? Ti si apo më votu përpara mua? Jo, jo, jo. Të dilni më shpesh se unë në studio. Jo, jo, jo. Jeni më tavë se unë. Pa, ja. Tani ne e di pse kufizohemi ne. Se dhe nuk do themi dot tyres. Ti as vjedhje. Po më lejove një sekond se dua t'ja shpjegoj zotit Xhej këtë. As vjedhje, as ti, as qytat dikur dije,
nuk keni vjedhje gjëra. Nuk po flasim për këtë pjesë, ne po flasim këtu. Aty po nuk vëmë. Po pjesës. Po ato janë komisione, kjo është pjesë e rëndësishme. Ky është thënë. Por apo atëre thërrisi ata që dyshon dish pse më ke thirrur mua për këtë punë. Nëse kishe këtë qëllim. Nëse ishte ky qëllimi, që mua të më thoshë shikoj se ti je burri i mirë, po ke sa shok të këqij, ma ke shë ma shok të këqij më. Të pa korruptuarit janë më të preferuar për të mbrojtur. Tash zoti Zhej se kam edhe ta shpjegoj. Do të bëj një ndërhyrje para se të bëj diçka. Jo deri këtu. Ne kemi një shqetësim politik. Kemi një shqetësim që themi, një mazhorancë që ka numrat mund të bëjë ato që është tirania e mazhorancës, nuk lejon hapësirë, e gjen gjithmonë justifikimin rregullit kaq. Ne ni kaq në akord. Kurse ne dimë që të funksionojë këtu duhet që pakica të ketë ca të drejta që nuk i varen, nuk ja jep me shumicë, nuk ja jep shumica. Ne këtë po themi. Dhe kjo e drejtë nuk ekziston pra. Kjo është çështja. A mund të flasim për këtë gjë? Po mund të flasim. Nuk e ka këtë të drejtë. Pra çdo e drejtë, prit, çdo e drejtë. Po mendoni ju që nuk e ka. Ja një sekond pra. Komisioni hetimor është ai çdo. Ja ta them me fjalë thjeshta. Një drejtë është e drejtë kur nuk kalon nga vota e shumicës, jo kur e jepni juve. Pra ta gjykoni juve. Kjo s'është më e drejtë po gjykove ti, sepse ti gjykon do gjykosh gabim. Ka mundësi të shpjegoj, zoti Xhej këtë gjë. Ka shkelur subjektin, edhe ju gosur subjektin. Po ma kishit lënë t'ia shpjegoje zotit Xhej, do t'ia u kisha kursyer këtë shqetësim që sapo shpreh. Ne këtë po themi. Pikërisht sepse mënyra se si ngrihen komisionet hetimore sot në parlamentin e Shqipërisë është e vjetruar, ë? Dhe kemi 6 vendime gjykatës kushtetuese të cilat kanë dhënë orientime se si duhet të bëhet kjo punë. Seanca, që është institucioni më i lartë kohën në Shqipërisë, ka ngarkuar një grup të përbashkët nga majoranca dhe nga opozita, që ta rishikoj këtë ligj të ngritjes komisioneve hetimore, ta sjelli në kuadrin, dhe në rast se aty do të bie dakord, që automatikisht, zotri, automatikisht, bëj kërkesën, sill emrat, hajde ta bëjmë, bëj kërkesën, sill emrat dhe caktojnë ata, çështë lulbash. Siç është sot rregulloria e kuvendit, keni ju ndorti vendimeve që ka bërë gjykata kushtetuese, jemi duke vepruar. Tashti, ka rreth 6 muaj që është marrë ky vendim nga seanca, pse nuk vjen opozita që ne ta bëjmë të ndryshim? Opa. Sepse këtu dalim ke tjetra, kush do vi? Prit si një shemri që do vi, a do vi ky apo do vi ai? Po ju vetëm një emër pranoni. Konsensus. Ju ka duhet sjellin për të bashkë. Vetëm një emër pranoni. Ore këta vetëm një emër pranojnë. Ore ky thot tani që është e vjetruar. Dhe këta juve me që jeni modern dhe e shikoni. Ata që modern jemi ne këtë s'ndaj mohon dot. Mund na thua shumë gjëra të tjera, por këtë s'ndaj mohon dot. Me që shikoni këtë metodë. Modernitet është nuk duhet. Se përdoni këtë tenxhere të vjetër të vjetruar ju. Atëre, jo më mund ta moderosh ti. Po s'më lejon ti ta moderosh. Jo, më lejon ti me votën tënde përdore të lejon rregulloria më tjetër. Te ne që lejon rregulloria. Përdore. Të lutem. Të lejon rregulloria. E ke të pak allahisur, po ta kallon rregulloria tash ç'do të them, ti thua shkelin meqense ne qetësohemi. Meqense ne ju do të thënë analistët apo shumica e njerëzve qetësohen dhe ju duket sikur demokracia funksionon në këtë vend, duke shkelur ne rregulloren e kuvendit, okay, mbas edhe e bëjmë. Të vjetër pra. Zoti do t'i kujtoj zotit Arbeni dia që ky ndoshta nuk e di se babai i tij e di nga që ka qenë afër fare afër partisë dhe i rëndësishëm në ato vite. S'ka qenë fare afër partisë, ka qenë partia në ato vite. Ka qenë afër. Afër ka qenë partia. Pjesa më e ai ishte aty. Një nga pjesët më të rëndësishme, tre pjesë më të rëndësishme të partisë. Kështu po. Tani shikoj që ndodhi. Unë kam qenë në ato kohë si i kam parë të gjitha zoti Plumbi. I ke qenë kundra shumë atë. Dhe tani. Ishte ekstrem, ishte ekstremi tjetër. Po dëgjoj pra, Sali Berisha i mori gjitha, po këtë po tregoj. Nuk la gjipa marr. E. Bile jo si që keni ndërtuar ju Lulbashën, po ndërtoj dhe një kryetar, se nga umor nga Rogozhina një njeri, i dhe zhe unë një kravat kineze, që i kështë sjell nga Kina, nga një rrugë në Kinë, se ishin dhe të lira, se dhe s'kishim shumë atere, e bëm... I dhe gjedi pa kravat. Bëm intervist kryetari pa shqis. S'kishe korupcion atere, po prit pra, kryetar... Në i lek nuk e merë... S'kishe s'kjepte, pa nuk kjepte i. Nuk kjepte, i mbatet gjitha për vete. Kjepte merë o bazën. I mbatet gjitha për vete. Telefona 300 dolari mbanim në makinë se thosh janë të korruptuar. Dëgjoj, po të them për të parën orë, jo të dytën pas 2005. Pas 2005 ish këngë tjetër. Tani i mori të gjitha doktorin. Të shpjegoj unë. Dhe erdhi një moment tani filloi të vuante shumë kur u bë majku për shembull, se kaloi shumë drama. Tha, "Ua, po tani ç'ti themi këti?" Dhe çfarë bëmë? U bëi çmendur. E quajnë të çmendur. Tani ky ka të njëjtën gjë ka bërë, i ka marrë të gjitha, ky që keni ju, nuk ka lënë gjë pa marrë.
Luli Bashën e merr kushdo, e kupton? Më thon të kesh 5 vota më shumë dhe merr Luli Bashën aty, ata 6 i ka ai. Por ai ra shumë keq. Me se do bjer, do nuk vjen piramida, po ndodh një gjë tjetër ora. Në këtë lloj sistemi kur ti e bën karikaturë dhe tallesh, ndodh një gjë tjetër. Ndodh një gjë tjetër dhe bini pa e kuptuar fare. Kështu ra Saliu. Dhe më kujtohet mua kur u mbyll aty te prezidenca, me 20 veta, një gjendje shumë e keqe. E, dhe Sali Sheu që kishte dy tanke, që i vërtiste në qendër të pazarit, të rrugës. Mund të shkoni dhe ju këtu, sileni Olaf Strausin, si e ka ky, sileni këtë të Vanderlejden, që e ka, sili të gjithë këta, po mund të hani në një mënyrë shumë të keqe. Dhe ti i pari që do të çuditesh je ti, se ti e di që është ndryshe ora. Zoti Rakipi. Ky është shumë keq. Është më keq nga doktori. Mirë, falë. Se unë e mbaj mend këtu. Faleminderit për këtë. Thuaj. Jo ta tregova atë ignorantin që më dhe, po. Okej. Okay. Jo, jo, unë nuk e di se ç'a ndo. Jo, jo. Po ti s'e ke në këto. Tashti, sapo e filluam këtë. Serveti i Dimir këto pyete. E filluam këtë emision, pam një ndeshje futbolli. Po e pam. Ato dy ekipet luftonin kush do bënte golin e kush do fitonte. Po. Tashti është një soi sikur ti ti thua, shikoj. Po ata e kanë portierin që nuk shikon mirë, më burr tash mos i bëni gola këtij, më burr. Po të gjithë golat i bën Rama. Ne thuaj, po ndrojeni portierin, më burr, veni portier tjetër. Është problemi i arbitrit, jo portierit. Sepse kush është arbitri? Kur e keni arbitrin, edhe arbitri luftoj për të bërë gol, ti thua që ke arbitrin. Keni arbitrin, ju më shumë i zgjuar se vendosni e ka bërë mirë subjektin apo s'e ka bërë mirë. E ka shkujt mirë se ka shkujt. Kush është arbitri? Ne na kanë futur. Jo, zotri, arbitri është populli që voton. Po jo, jo. Arbitri është populli që voton. Ne kanë futur këtu njerëz. Mos e ngatro këtë problem, është arbitri. Arbitri është populli që voton. Ajo që po neve, ajo që po themi ne këtu është ai, ai që më tha mua, ai që më tha Bushat. Po ti thosh iko. Ai që më tha mua do vi plumbi. Ne se ndrojnë dot portierin, ne kemi nuk na del nga fusha. Ky nuk na del nga fusha ky portieri. Ky tash i ka bërë për veten edhe mbrojtësit, tash ja ka mundsi Juve. Apo po bëuni tolerantë për mos ju bëni gola këtyre. Jo, nuk po them të gjë. A ke pa në ndeshje kështu ti? Unë nuk kam parë ndonjëherë kështu. Po them diçka tjetër. Se po këtë jeni duke kërkuar. Ju do bëni gola. Po jeni duke kërkuar. Ju po bëni ju vi keq për opozitën, se shikoj si është ka ta ndisur ajo tash. Jo, jo. Po pa shkelin na keni sëmë. Gjerish do vjen keq. Shkelin i rregulloren atje edhe. Lejojani këtu. Me gjithmend do vjen keq për opozitën. Arritë demokracia në këtë vend. Ha dëgjon më. Do të rritë demokracia. Ky të vjen këtu ulet dhe thotë të vjen keq për opozitën. Piqet. Një soj për opozitën dhe për majorancën. Dhe të mos e përdorësh atë vot që të ka dhënë njerëzit për lojrat të vogla politike dhe për pushtete personale, siç janë duke e përdorur ditë të caktuar brenda Partisë Demokratike sot apo opozitës në përgjithësi. Kjo është ajo që duhet të shqetësoj juve me demokracinë, kjo që po them. Jo të shqetësoj ajo që bëjmë ne. Në fund fundit kjo majorancë me atë që bën ka rritje ekonomike të këtij vendi, përpiqet të përmirësojë jetën dhe ka një transformim shumë të madh të gjithave. Çfarë tash? Do të dalë të them se si uri turizmi, pse uri turizmi? Se s'kemi demokraci. Nuk është rritur turizmi, po gjithsesi kjo është. Se s'kemi demokraci. Ekonomia ekonomike turizmi kanë ngjerë ka qenë. Ne arritëm numrin e njerëzve, po në ekonomi zero. Po këta njerëz për çfarë erdhën nga ky vend është demokraci më parë? Po këta njerëz që erdhën këtu është se ky vend është demokraci apo se Rama është bërë. Jo, më jo se vetëm në Afrikë, po vetëm në Afrikë, po vend dhe ku s'ka demokraci më. Ose në Afrikë. Ore pse rritet po them. Bile në safari. Po po them diçka. Pse rritet? Thelbi është ky. Ju po bëni arbitri, nuk po thotë njëri mos i bëni gol kundërshtarit kur e lë portën bosh. Po ta thash për arbitri, arbitri është ai një herë 4 vjet që të voton. Ai është arbitri. Dhe ky arbitri jo pra jo se po t'ia lësh 4 vjet në dorë një shumice e cila vendos në shumicë bën kërdin. Ç'është e tillë? Nëse ka një shesi të madh, po marr prapë një shembull konkret. Nëse ka shesi të madh për incinatorët, ne jemi të habitur. Kemi bërë me 10 emisione dhe ne akoma nuk e kuptojmë sot. Si ka mundësi 24 vendime qeverie dhe të institucioneve shtetërore të merren për 24 orë? Dhe këtu prit, duhet një komision, duhet një komision parlamentar që mund ta bëjë vetëm opozitën. Prit, që duhet të dini se si funksionojnë vendimet e qeverisë. Po, mund ta mbaroj. Në këtë rast duhet një komision parlamentar që vetëm opozita mund ta bëjë, që të shkojë këtë administratë, e lëm çfarë po bën prokuroria. Dhe ne nuk do ta kemi kurrë të përgjigje. Pse? Që mbasi jeton, nuk e lejon më të ndodhë kjo gjë nga administrata. Për të mos them që zbulohen gjëra tjera. Tani kjo ka të bëjë me llogaridhënien, ka të bëjë me shtetin e së drejtës. Përsëri e ke kapuar gabim çfarë është komisioni kontrollues, me rolin kontrollues ku vjen. E ke kapuar gabim çfarë është komisioni hetimor parlamentar. Komisioni hetimor parlamentar i sugjeron parlamentit që të bëjë ndryshime në legjislacion. Dhe konkluzion, dhe përfundime. Po të administratë. Sugjeron parlamentit ndryshime në legjislacion. Këtë bën komisioni hetimor. Dakor, dakor. Kam shumë çështje. Nuk imponohet komisioni hetimor organi tjetër bëjë ndryshim procedurës se kështu themon. Më ishim shumë elegant në replikat tona, vetëm në lidhje që ka pësirë. Ja më pushova. Nuk e kuptoj. Po mos më ngacmoni, mos më ngacmoni, kështu se... E, kështë shumë të ngacmoni. Me elegant më ngacmoni, më ngacmoni, po më ngacmoni adhe. Ani... Për që të bëjmë një të zi? Je... Ata kanë si njëri që nuk... Për i vetëmi njëri që nuk vjetë atë. Për të ngacmoni. Por...
Kësa kanë sjellit vetëm njëri që nuk vjetë. Tani, unë them të gjë, nuk e kuptoj, si kjo është një... Në kulmin e gjitha pushteteve, për meritën e juaj, për meritën e opozitës, për po, po më the cili është kulmi gjitha pushteteve, dhe do të marrë të mirë këtë atë gjitha suksese. Cili është kulmi gjitha pushteteve? Një sekund. Po cili është kulmi, ma thua? Epa, mandati të tretë. Një. Edhe? Një sekund. Ta them. Edhe, që atë ndryshon? Po, më ndëprit, se më ndëprit bendimin, se... Kulmi gjitha pushteteve do të thotë, ju të komandosh legislativin, po tani, të komandosh ju shumë gjatë si u zbarit gjukata e lartë, si u zbaritur gjukata e lartë, si u zbaritur ndryrimet në gjukatë, dhe qoftë gjykata kushtetuese, gjitha me zvarre janë bërë. Ti e di shumë mirë. Po nuk po hyj asaj. Mungon informacioni që ta dish që nuk është kështu. Mungon ty informacioni se ti e fshej informacionin, por nuk duhet ta bëj këtë debat, duhet dalë diku tjetër. Them, keni më shumë pushtet civil pas një herë tjetër. Dakor? Dhe nuk e kuptoj pse duhet provokohet ajo opozitarizëm i cfilitur që është aty, të lihet në pamundësi për një protagonizëm publik për të ngritur edhe komisionin. Kjo se kuptoj. Sepse teoria mbivendosjes, teoria e objektit, gjitha këto janë fjalë të qëndisura, të cilat me një urdhër tjetër shqepen dhe qëndisen ca fjalë tjera. Unë nuk e kuptoj se nga buron kjo, se nuk keni nerva të dëgjoni, nuk keni nerva të bashkëtoni me opozitarizmin. Se na ke parë që nuk kemi dukur të lodhur gjikundi? Jo, jo, jo. Ne bëjmë gola çdo 3 minuta në lojë ti thua që jemi lodhur këtu. Ore ti ato golat ti u quani gola. Sa pyetje retorike ti thua dush? Se gola vetëm gola s'bën. Unë po vetë tre misionin ta shpjegoj. Më duket e palogjikshme. Nuk është shoh se shtoni ju. Ti ke kaq shumë pushtet ku e ke në gjunjë opozitën, vazhdosh ti biesh në grup sepse arbitri nuk shaf. Duket që po bëni një gjë që është e pakuptimia atë. Ju thoni që është normal. Pyetja e Bushat, çfarë mendoni për bllokimin e parlamentit? A është akti i sotëm në proporcion me atë që i kanë bërë opozitës? Apo është më pak? Është më e madhe dhuna që i detyron ata të hedhin poshtë disa karige. Pse them unë është më e madhe dhuna? Se deri tani folëm si thua globalisht, pra sa po shtrëmbrohet ose jo, thot Zoti Plumbi, demokracia në Shqipëri duke shkelur drejtat e opozitës. Por ka dhe një tjetër, ta marrësh nga gjërat e vogla, gjërat minore. Gjithë mbaj mend, është bërë në Shqipëri një debat për çarterin e Tiranës. Opozita, asu nuk e di, mund t'ia fusi kot, thot janë harxuar 22 milion euro. Pra. Rama thot, në krahasim me qeverinë Berisha, unë e kam nxjerrë me kursim me zgjedhjen që kam bërë. Zoti Plumbi tha, këtu ka institucione dhe mediat janë të lira në bazë të ligjit për informimin publik të marrin informacion. Birni ka shkuar dhe ka pyetur 6 muaj me radhë drejtorinë e shërbimeve qeveritare. Nuk i kanë dhënë informacion. Tani unë si qytetar, po të ngrihet ky emision, më vetëm Birni është këtu që është kështu media opozitare? Jo, media opozitare. Ajo ka kërkuar, unë nuk shkoj ti, di se di që nuk japin. Po e di pra që nuk japin. Po si japin pra? Po nese, këtë gabim po e mbajun vetë. Problemi është, tani, ata di unë si qytetar mos gënjen ky Salima Shtrusi që thot 22 milion euro. Ngrihet ky komision, dalin letrat, ndoshta këta legendat e opozitës dalin maskarej. Por këtu, me lekët e buxhetit, ti thuash do bëj si duash, dhe nuk jap transparencë, ky është non grata, kjo nuk shkon. Çdo njeri me mend në kokë dhe me logjik thot, ore, më mirë të bëhet ky komision, më pse të ndalohet? Ore, ta dim sa na kushton ne Edi Rama, pas gjithë këtyre të mirave që i ka bërë Shqipërisë, që drejtoj OSBE-n, drejtoj këshillën e sigurimit, gjithë, po i ka bërë më gjithë mirë, po sa kosto kemi për këtë punë, ose ndoshta ja vlen? Jo, sekret, shtetror, me lekët tona. Ka që është komisioni e timor, pra ndaj duhet bërë. Keni gurin dhe arën, mos e bëni ore. Pra, është në qofë se ti me ndonë që demokracia në këtë vënd dhe informacioni, që qytetarët duhet të marit, do dali nga një komisioni e timor, ose mbanë mëndë që kanë bërë komisionet e timore,
ose se ke shumë qartë se pse tentojnë të ngrihen me këtë rregullore dhe me këtë ligj që kemi sot. Kam bërë shumë gjëra. Asnjë gjë nuk nxjerrin komisionet hetimore në këtë aspekt, përveç se kës marrin në përgoj, edhe kë nuk kanë ofenduar deri tash. Edhe kë janë sjellë atje ndaj njerëzve. Do të ishte kështu do të ishte lejuar ju, nxjerrin diçka për të dënuar, e kuptoj. Prandaj thashë ka institucione. Nxjerrin diçka, nxjerrin diçka. Kuvendi vërtet informacion buxhetin e shtetit. Po është kontrolli i lartë i shtetit që shikon pastaj si zbatohet. Dhe se si janë bërë procedurat, apo se si janë përdorur parat e këti vëndi. Dhe ka të thashe dhe njerë, që është institucioni i vetëm, që ka tagrin të bëjë këtë kontrol, dhe ka pasur gjithmonë opozita. Unë dhe ju. Që qatë do të ju komisionin e timor, komisionin e timor. Komisionin e timor, të thashe dhe njerë tjetër. I mbyllim komisionin. Për një qëllim precisht tjetër. Është për ju më bëjnë, po bëjnë për një qëllim tjetër. Pyetja ime është shumë e thjeshtë. Tashti, vjen njëri grup dhe kërkon interpelancë. Vjen grupi tjetër për të njëjtën çështje, kërkon mocion me debat. Çfarë problemi ka opozita? Vjen grupi tjetër i tretë dhe thot për të njëjtën çështje undua komisionin e timor. Parlamentar. Se një grup parlamentar duhet të ketë opozita, mos ketë katër pesë kuvendi Shqipëri sigurt të jetë noi kështu ku kam çefti. Se shqetësoni nga këtu dy grupe. Ku ti e ke cepi atje? Ka një gjë shumë thjesht. Duhet ta di. Po që demokracike ne apo su poq mbas 30 vjetësh. Apo sekret shtetror. Po shko më pyet kontrollin e lartë shtetit se jep media më mirë nuk të jep kjo e këtu. Po kontrolli i lartë shtetit jep informacion. Shko pyet. Ore ti e di se unë se di. Kaj, shko pyet. Sa ka kushtuar Charter i Ramës? Por shko pyet se e ke. Edi Ramës ja ka bërë vetë. Zotri, pyet. Por është kaq e thjeshtë. Pyet dhe i merr të gjitha këto informacione në kontrollin e lartë shtetit, i cili kontrollon qeverinë e shtetit. Se ka për detyrë kontrollin e lartë shtetit. Zoti diplomi. Ka një ligj i pronimit publiku dhe ka detyrë kryeministri, ka detyrë kryetari, jo kontrolli i lartë shtetit. Tregojmë pak zoti diplomi, shiko. Sa na kushton? Opozita u fut atje 5-6 orë. Pa drita pa gjë, i fikët dhe dritat. Pse me të gjë, pse ja fikët dritat? A mund t'i lini seanca, dhe pak të në dritat. Dhe i fikët dritat, ha? Mbyllet seanca. Dhe kur mbyllet fiken dritat. Po, pa tjetër. Është krizë energjetike, më. Kur bini ju në një vend të fiken gjitha dritat, më këte ne e dim. O, zotri, unë balor, s'kishe më seancë. Si s'kishe më? S'kishe më baroj seanca, duhet dilim gjithë ka kuvëndi Shqipëris të iknë. Po, dritat pëse u fiken? Jo, më nuk del. Opozita... Po, letë rrjetë. Një njërë kanë figur me qeles. Ore, pëse i fiken dritat? Ore, Saliu t'i kanë detë grevurie një javë nuk ja fiku dritat Sali diktatorje, bur. Një javë grevurie deputetet atje. Po, pra. Sali diktatorje, kishin baru gjithë seancat. Këtu po del diktator mbi diktator, malla. Turpi madhë, si mund të fikë drita. Asa fikë e drita vështë diktatorë? Si më udhej si ujën të fikë drita të zotit Plumbi? Baroj seansa, më një dakor. Baroj seansa, më shikoni diktatorë, ke fikë e drita dhe, okej, diktatorë. Zotit Plumbi, po të gjitha fikët, më. Jo vetëm diktatore dritave jemi ne, më përshke, ne i fikim dritat. Po ju kini fikjet. Diktator jemi. Njera nga fikjet janë dritat. Fikja dritave është një gjesë që tregon se jeni aq shumë fuqishëm, sa nuk i lini as dritën. Është simbol, më, është dhunë psikologjike e fika dritave. Nuk është diktaturë, sa ta nuk vdiqen. Por fika dritave, jo me qeles, se dritat fiken me qeles, këmë rrëtë. Këmë, ata zotrit atje, për qa dolin edhe blokuan seancën? Nuk ishte dhunë ajo? Flasim për ata. Ajo nuk ishte dhunë daj nesh? Unë jam kundra për dhe kësa gjëje. Ajo nuk ishte dhunë daj majorancës? Edhe ata bën gabim, bën dhunë. Po, atyre ju lejojnë gabime, se si janë mirë. Jo, më jo, kushta, më i kritikojmë ata, ja, ta them unë. Unë nuk mendoj se ata duhet bëjnë aktivitet tila në kuvënd. Tani, por ama, fika dritave është aqe vogël sa ju do një tregoni që ne edhe dritat i fikin kur duham. Dhunë psikologjike. Dhe dikush është me keqja, që politikisht ju jep një urdhër administratës të kuvëndit që është shërbim civil, që zdo të ju bindet juve politikisht, jep një urdhër pra... Shërbim civil. Administratave kuvëndit, administratave kuvëndit. Janë punojës kuvëndit edhe. I shërben gjithë dhe nuk janë punojës partijak. Pra juve jep një urdhë partijak administratës që të shkot dveke, e disa turpshën është dveja tje, nuk e di, ka vajtur diku, ka urur një lev, dhe kjo është ka të bëj me politikën dhe me parlamentarizmin. Kur dikush, për themi kryetarja kuvëndit, ndoshta, dikush tjetër, i thot një punojës i ik dhe urja levën atyre. Është absurd dhe është një arogancë e panevojshme, mendimi im. Levat kanë dëgjuar që... Është mendimi juaj, o kënë e thatë, me qënë se demokracia në Shqipëri edhe totalitarizmi i kësaj majorancë, tani, ka të ndisur ke... Zotrin një analistë, a është këtyre opozita shqiptare një dekor që Edi Ramës? A kam betu në një gjenë në dorë opozitës sëtë? Se dhe dritat i afikës atë, zotë i Plumbi, me shokër, Për zotë i Rakipi, po është postulat në politikë, dhe të opozita fjallën ka. A do me leshtë të pjesë këtë anë. Fjallën ka, që do këtë jetër opozita? Fjallën ka. Jo, fjallën dhe fjallën ti nuk e pjetë fare për fjallën tani, me kë fleti. Po e thë e thonë vetë ata, ne dhe fjallën ke kemi ju na i merë në. Ka vetëm fjallën, ka vetëm fjallën ka. Jo, jo. Po jo, me jo, ti këtë drejtë. Ka disa regullat të cilët pakicave parlamentare njofin të drejta, pak to të drejtat pakicave parlamentare, s'ka demokraci. Ajo që ne themi demokraci, nuk është kush ka 51% bënd që të doj. Kjo, ne jemi demokraci kushtetuse, ka ca të drejta që nuk i shkel do të as shumica.
ju nuk më vendosin 100 veta me parlament të më vrisni mua. Mblidheni aty një seancë, 51% dhe thoni do vrasni Eritanin dhe ju e vrisni. Dhe kjo që ka demokraci. Këto janë koncepte nuk po e hy. Ka disa të drejta të patjetërsueshme të pakicës, të cilat garantojnë, ose pakica mblidhet dhe thotë garanta vrasim Eritan se Aminin. Dhe me që ne si jemi mirë dhe jemi... Ti e quen demokracisë? Dhe kjo shkelet, dhe kjo quen shkelet demokracisë, ne duhet ta lejoj me që e kërko ka opozita vrasjen tuaj. Ta kisha fjalën këtu. Koncepti demokracisë nuk është që 51 veta bëjnë çfarë të duan. Po ku është koncepti demokracisë? Se demokracia është që ta marrin një sër vendimesh, po ka disa të drejta të tjera që nuk i kanë tan dorë. Të drejta kushtuese. Komisioni jetimor. Patjetër. Ai është kjo, domethënë patjetër, patjetër. Domethënë gjithë mohimi i opozitarizmit në Shqipëri është te komisioni i tij. Ai se soi sa para jeni ka qenë. Po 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 po, a the ka fjalën? A the ka fjalën? Po po po. E drejta. Nisë le të thosë fjalën. E drejta opozitës që thoi. Ku kanë vajtur parat e taksa paguesve? Sa ka harxuar kjo ministri me charterin? Si janë marrë ato 34 vendime për senatorë brenda një dite? Është drejta qytetarëve, jo e opozitës. Sa ata na profesojnë neve. Ti ka marrë tokën në brendet. Ne kemi në këtë vend nuk ka institucione të tjera, është vetëm opozita. Po punën vetë nuk funksionon institucione. Do që paguon e tira, ma? Po, ti po thua shqetsimin, ti po thua shqetsimin e njerëzve. Po ka institucionet tira. Po, qytetarit. Qytetarit ka të ratë instrumenta për të bërë të kontrol. Po të di se sa, unë duat të di. Qytetarit janë vë në dispozicion gjitha ato instrumenta në demokraci. Asgjë fare, në demokraci. Nuk ka deputeti, jo më ka qytetari këtu. Tani, deputeti nuk ka të drejtë. Qytetari, mos e ngatroj, qytetari ka institucione që e kontrollon majorancën. Nuk e kontrollon me dëshirën e një opozita apo me dëshirën personale. Duke qenë i pafajshëm, nuk ka kontroll. Ti nuk do të thuash edhe gjëra të pafajshme, fare. Duke qenë i pafajshëm me këtë. Se dhe duke ndenjur ashtu dhe duke sa këto gjëra, fajtori edhe ti nesër. Por se kushta. Nëse ti quan faj këtë gjë, po më fajtori më don, po. Do ta shohim ose. Po pse më dash këtë, më dash mua nga shokët. Po bën një diversion në gjithë emisionin. Nuk të bëjmë fare. Nuk të bëj, po duhet të flasësh çik më qartë. Po më qartë po flas. Çfarë do të them shumë se kaq? Kur ti i thua opozitës, Bylykbashi nuk do të vijë bashkëkryetar i kësaj komisioni. Komisioni zgjedhor do thotë që ti e ke marrë për mender për jo partia, cila partia Lulit? Partia Demokratike mos zotri. Me 6 veta. E thot Partia Demokratike. Po e ke bërë ti atë parti mos e të duhet. Thot partia. Ajo është partia tënde. Lulin e bëm ne. Ti e ke Lulin. Ja çfarë bën Luli, shikoje. Nuk ka lidhje partia para. Shiko. Luli Basha. Sinkroni një. Shiko ç'bën. Sa ju shkon për shtat. Ka datë për Ullin e taksës në nivelin më turet në Balkan. 9% taksë shesht për të gjithë, pa përjashtim. Me ullin e taksave ne do t'i kthejmë shqiptarve 500 milion euro në vit, vetëm me ullin e taksave. Vitin ton të parë, në qeverinë e ashme, do ketë 100 milion dolar për 200 mijë familje fermere në gjithë Shqipërinë. Mbajeni mend to që ju a them. Se sot ju a them si kryetar opozite, nesër do vit ballafaqohem me ju si kryeministër për to që ju a them. Ullje taksash, subvencione për fermerët, se këtë vjenë në shumë fermerët, rritje konsumit, që në pot rritje kërkesës të drejtë, rritje prodhimit, rritje kreditimit. Edi Rama dhe qeveria kanë refuzuar vetingun politik me loj-loj pretekstesh dhe justifikimesh. Duke nisur nga viti parë buxhetor, do të rezervohet një shumë prej 100 milion eurosh, e cila do të disbursohet familje për familje si pas prodhimit bujësor. Vit për vit do të kemi një paket 100 milion euro subvencione që do të shkojnë drejt për drejt e fermerit në bazë të NIP-it, në më falin, në bazë të kartës identitetit. 100 milion euro subvencione, 50 milion euro për infrastrukturën bujësore. Vit për vit. Subvencione do të shkojnë drejt për drejt tek fermerit. Vetëm politikanët nuk duan veting. Pse? Sepse kanë për të fshehur, kanë shumë për të fshehur. Cili është mekanizmi për të shkurajuar ata që politikën e shohin si instrument pasurimi dhe mirëqenie për veten e tyre dhe familjen e tyre? Në kushtet kur drejtësia akoma është në hapat e vet të parë, vetingu i politikës është emergjencë kombëtare. Mua, është ja ja shiko. Për çfarë ai vure këtë? Ta vura këtë që të shikosh. Ja një sekondë. Si e ke gjetur? Gjeti Saliu në fillim. Çfarë kuptova unë këtu? Jo, mos e kuptoti. Lul Bashën. A më pyetë çfarë vure? Lul Bashën e shoqëronin socialist. Deputet socialist më e shoqëronin në krah të gjithë. Të gjithë që kishin vënë aty. A më pyetë pse e vura?
Por zotri ishte me deputet partisë vetë. O zotri, që sot i dalin kundër ata të vetë. O zotri, o zot, po pse mo deputetë saktë janë ata? Se të saliu, pa këta se janë saliu një vjetër. Po më vetë zgjedhin njerëzit atë. Po pse fa jonë sa njerëz zgjedh? Po kë thot kur janë saktë, prandaj fitojmë ne. Për çdo gjë, për çdo gjë ne do na bëni fajtor. Do ndodh një gjë andje pas të fajtë ne. Se ju 15 gra keni aty. Zotri, një minutë, jo. Jo, jo nuk lëta. Jo mo t'ia them. Nuk lëse ke bër rrugë këtë. Ke një vit e ca që ke gjetur një kal të ngordhur dhe tallesh çdo emision. Të lutem, ky unë e di për emision serioze. Nxjerr për çdo gjë nga një fabul me Lul Bashën edhe e kthen humor. Po ky bën të gjitha gjërat e që do e di Ramën. Ore. Çi kur moj ka këto që po i bëm. Tani kush është? Tani kush është gazetar merret me politikan serioz? Nuk mund të akushtosh i kalit ngordhur. Nuk është pjesën këtu, më kur e mori Edi Rama këtë Lul Bashën. Do të thënë, nuk është elegante kjo, ti biesh aty të marrit fund. Luli Bashën nuk e ka Edi Rama po na thotin. Po pse po na thashë me vërtet po pyet këtë gjë ti? Po pse po shakemi nevojë për Lulin? Pse na mungojnë numrat na? Ju ne kemi 78 vota në parlament, zoti. Çfarë na duhet Lulin? Në Afrikë qini. Afrika kujt? Nga Afrika kujt? Ne vetë frikë. Nga vetë vetë. Nga Afrika vetë vetë. Edhe kujt frikë? Nga vetë vetja. Se çfarë mor na ndodh neve gjithë? Keni lënë gjepa marmur në këtë vend. Edhe do të bëhet sopa. Ua, ua. Edhe Luli, edhe Luli na ul peshën e gjithë sa. Jo më ju voton në Çadoni. 78 fut këta të Tomos apo këta të shpëtimit Drizit. Kur thua 78. Jo, jo, jemi 75, ne plus 3 aleati të Tomos. Majorancë. Tomo 78 vota, për qartësi, për. Domethënë Luli nuk i duhet. I duhet për zgjedhje, që thotë edhe këto që të mos komisionin. Po pse, po pse kur e kemi pasur kundër na prishi punë? Sfitonim dot ne kur Luli ne kishim kundër. Ore, po leni këtë se është e vjetër shumë si teori. Mos na duhet fare, nuk na duhet fare as Luli, as Aliu, as një. I duhet të bashkohen si çishin 2021. Ju duhet, i duhet Lulit, ju i duheni. Mos harro që 2021 i kishin përballë, nuk kishin filluar shef. Ju i doni prapë mundo për erë. Ju i doni Lulit më. E morën prapë 74 mandate. Ku morën 74 mandate ju? Po 74. Ai lexove raportin e OSB-s. E, mi kam lexuar të gjitha raportet e OSB-s, të gjitha. Të gjitha. E, të gjitha raportet e OSB-s. Ato lokale ishin. Të gjitha raportet e OSB-s, lexova edhe lajmet se çfarë ndodhi me zgjedhjet. Ne pa vjedhur dhe pa bler ju. Me zgjedhjet në Greqi. Ose si u arrestuan tre kandidat për kryetar bashkie atje, edhe çfarë pastaj? Edhe spas ka dërgoj tani. Të kalojmë pak që t'jap edhe zoti Plumbi një mendim. Ktu erdhën gjithë udhëheqësia e Evropit. Erdi, zoti kryeministri kishte bërë edhe disa pjata, kishte shkruar vetë, për secilin nga udhëheqësit, tekstin e kishte bërë të ndryshëm. Një dy tekste i kam unë, po më duket se s'kemi dhe kohë, se jam unë. Dy t'i dhashëm ty, i pe. Kishte tekste shumë bukur, kishte të kthi holandezit unë, tekstin dhe tekstet e tjera, disa, grave ja u bënte në mënyrë shumë interesante tekstin. Dhe më mjeshtër se ky tani që keni gjetur ju, o zotri, o gjasishtë një fare para këti. Me që kuptoj unë. Je bërë gjelos, më duket. Jo, së bëjmë gjelos, se unë s'jam politik. Je bërë gjelos. Unë nuk jam fare në politik. Saliu ka ikur për mua, por ju, e, Saliu ishtë, nuk jeni ratë dhe me Saliun. Po ju të anime odhejse. Edhe me Saliun jemi ratë. Po po. Edhe Lulin e kemi marë. Po Saliu. Edhe këta të Evropës budalin, gjithë i kënje u kime nga një pjatë. E jemi kula Saliu të jove. Ka shumë, po. Kum pjedestal më? Po ngritën pjedestal. Kum jeni Saliu si bën asgjë. Lulin e ka marr. Këta të Evropës i gënjeu me një pjatë u bëri nga një shprehje të bukur atje. Të gjithë vikan kot këtu në Shqipëri. Tani si u merr. Zoti gjej edhe një pjatë. Ai lloj pjedestali si Kadafi, se edhe Kadafi kështu si atraksion e trajtonin gjithë, i shkonin gjithë atje. Sarkozy. Ky ka dhe karakter ekscentrik kështu dhe. Gjithë aty i shkonin në çadër. Kadafi. Kadafi. Kishte opozitë atraksion, do të bazit gjithë. Po Kadafi, po Kadafi, apo Kadafi, edhe Kadafi s'lejon të komisionet e timore. Ha? Kadafi kishte një... I lejote, zoti Zhej, i lejote komisionet e timore Kadafi, se s'më kujtohet. Kur i të qadër aty, merte kështu një shtira, vazhdimisht. Tani ju jeni ratë, zoti Plumbi. Jo, më nuk jemi ratë, nëse ne nuk jemi në këtë Shqipërinë e keni marrë. Ne kemi sfida të mëdha përpara. 70% e shqiptarëve ja kanë mbathur. E. Si jemi marrë gjatë. 70%. Kemi rat, kemi rat. Po nuk e kemi sfidën. 70%. Jo, më ju e keni sfidën me 70% shqiptarëve që ja kanë mbathur. Sfidë keni me opozitën ju. Opozita s'ka këtu më. Sa më kanë mbathur po? Një 70%. Çe ka njerëz këtu? Mendon ti si Luli 77. Ë? Si pas kanë ju 70%. Jo, Luli bën gabim tabelën shumëzimit. Po 70% ja kanë mbathur. Ja, prapë me ndonjë shkret. Po janë këtu me ty. Po më bëj një aritmetik. Sa ishin që ikën 70 dhe sa ngelën? Të gjithë më. Po sa kanë? Unë kur ipi avionit për të dalë 2 ditë jashtë. Sa janë sot? Takoj vetëm njerëz që kanë ikur dhe vinë. Sa banojnë sot në Shqipëri?
Po ja të shikojmë censusin. 30%. Të shikojmë censusin. Sa është këtu? Mbaroj censusin. Sipas jush. Megjithë di 70%, sa është këtu 30%? Unë besoj që kanë ngelur 70%. 60%. Sa kanë ngelur, më sa është 30% që kanë ngelur? Po ju keni ngelur? Kjo retoni mirë, Partia Socialiste, Rilindja. Po vetëm socialistët kanë ngelur. Ti vjet Dynjanë? Po mo. Juve vetëm. Vjet Dynjanë. Po 750.000 vota morëm ne, nja 600 ca morën ata atje, ha? Cilat vota keni marrë? Nja 1.000.000 e gjysë veta dolën në votim, përveç sa nuk do. Vota keni marrë ju zoti, përveç sa janë të rinj, sa janë. Sa është ky numri? Po pse mo? Janë ja 2.000.000 e gjysë. Putinin nuk e votojnë ata, rusët. U largo tash që këtu. Erdoganin nuk e votojnë më. Banojnë këtu janë. Ore gjithë diktatorët që votojnë. 1.000.000 e gjysëm që banojnë këtu. 30% janë këta. Po sa janë? Jo, nuk janë. Po sa janë? Po 1.000.000. Ore nisë ke pjata, ku dole ke Putinin? Po 1.000.000 e gjysë votojnë më. Po më votojnë, vinë nga si. Jashtë një pjesë. O, po qa vinë nga jashtë ju me lek, po tani. Ore, o e njëse të pjatat. Kreket. Ishim ke pjatat. Po të pjatat nuk do të... Apo dhe ata jësielim ne për votime, konsideri... Tani, a i pe këto pjatat. I shikoni ke turistët. Pjatat, a i peti. Një pash. Ndau. Po shumë bukur, ishte gjetje ishte. Bukura. Gjetje ishte. Gjetje. Po pa diskutim fare. Gjetje ishte. Ishte vajtur vetë në zyrë Macroni, dhe ky i kishte shpjeguar gjithë zyrën. Dhe ndërkohë, pas shpjegimit zyrës, Macroni kishte thënë, ore, ky buri ç'është këtu? Për Për buri që shtu kishtë në për këtë mojë, që me i kemali. Edhe këj kishtë në që e kishtë spjeguar, kush ishte, për Macron e kishtë marë për gjyshin e këtin fillim se njaj. Shumë. Ka që e ka personalizuar gjizurën e shtetit, ka thëmë mos ke vënd e gjyshin. Komplet, ja. Shikoj e si, amin. U abit shumë Macron. Sa të përgjigje më orë. Jo, të ka përgjigje. U abit shumë Macron i sinjë të sangjante këtë me... Shua, e i kam... Pari, ju e mund thejmë një gjë. Ta i këtu, Rama mund të dojtë të gjojë dhe në shpinë e vetë. Macroni pse i shkojnë në zyrë në mënyrë privatë. Ta i kjo s'ka si protokoll që shefi Elizeu, që është figurë shumë e madhe, ta bëjtë këtu. Është sukses i Ramës, nuk është... Nuk me do që është një disfata. Si, si, gjithë... Por e jo, bre. Po të e fjarit... Fillim, që kur e filloj... Edhe i Gaddafis, edhe i Gaddafis, sukses i Gaddafis... Po të e kuptove ishe që që gjelozi, tu e ju në kjo punë. Gjelozi... Ushati, pe këto pjeta djerati, po... A i komandon 60.000.000 banor në Francë, komandon gjusë për në Afrikës, është shefi i forësës bërthamore që është Franca, dhe është ta i që është, ta i që të themi ne pse i shkove të shpia. Duhet të bëhemi pak racional. E di pse? Në thirë në racionalitet, jemi... Unë e disë, ka vërtet njërës që i kam parë këto pamje, edhe thonë, sa të madhe kemi kryeministri. Jo, pas po themi atë të më vërë. Jo, ti, jo. Se shkon Macron. Po, thonë, ej, saj, ma... Unë e shofë ke Macron. A ti e ka quar Zoti Rama, mëse nuk diskuton gjë tjetër. Të debat. Zoti Rama, ja ta themu, vetëm një minuta ati. A i nuk i kërkon investime Francës, nuk i kërkon ndim, si kërkon Kosovë, njohën e Kosovës. A i thot ka ardhur, a i do të dubëm, shofim në gjë, ham në gjë, vem i ke zyra. Presidenti Francës nuk është një adolescencia me Rama dhe e cunë. Se qarë është? Kur si kërkon Rama ndim, kur si kërkon investime? O zhe se... Ka protokolli më të kërkuar. Qa protokolli? Qa protokolli më të kërkuar në botë. Po protokollin e bën prici. Në zyre ka quar, më gjithë i qoj në zyre. Bëbjit takimet bën në zyre. Duhet të dim t'i vëm në balans gjërat e dip se them... Kjo s'ka lidhje me... Një soj... Nuk ka lidhje. Më gjitheshin në fyt këta krau tjetër. Nga David i vini në qadër. Me gjëra tjera protokoll. Kur erdhi Bushi, gjysmën e gazit me zeut Gaddafi, ne s'kemi gazet. Kur erdhi Bushi në Shqipëri, mban mend kur erdhi Bushi në Shqipëri? Po. I erdhi Sali Berishës për herë të parë një president i erdhi. Pas 3 vjetësh mbas Bushit, pasi kishte bërë Saliu gërdece 21 janar, i erdhi dhe Hillary Clinton dhe tha, po doni të mësoni ç'është si funksionon demokracia? Ja ku është. Hajde në këtë vend. Pas 5 vjetësh e shpallën non grata. Kështu që këto janë për t'i hedhur budalejve ushqim. Ose ju intereson ky populli i madh këtu i gjithë që ndikon në Europë. Jo, jo, për ta edhe erdhën këtu për t'i hedhur, për t'i hedhur këtu 30%, më jo, propaganda e Ramës, më jo për të thënë. Po Macroni e Angli, e grepin e Ramës. Ja vinë ikun, më edhe Bushi, edhe Bushi erdhi dhe iku. Problemi është që mos i frym më tepër se ç'duhet. Presidentët francezë... Por është mirë të vijë apo është keq të vijë? Presidenti francez shumë. Është mirë apo keq? Është mirë. Ju si e shikoni? Është mirë apo keq? Është shumë mirë që të vijë. Është mirë. Tregon që është një vend, është një vend, tregon që është një vend të paktën i sigurt. Është
është po thojë më lejo të të them sjell një paketë po shihni çka kjo me këtë që po themi sjell një bonus për këtë më lejo të them tash një sepse jo do t'ju them do të them një shembull të vogël që më ka ndodhur sot më ka ndodhur sot diktator ekipi i Tiranës kanë lënguar një sekond ekipi i Tiranës të voleybollit duhet të shkojë të bëjë një ndeshje në Tel Aviv ka prerë gjitha biletat të tash tash i prit sigurisë tot izraelitëve që ne nuk mund të vim aty, a ka mundësi të bëjmë të dyja ndeshjet në Shqipëri? Ngrihen ata dhe njohë se Shqipëria është vend i pasigurt. Do të bëjmë në Kipro ndeshjen tonë. Tash Shqipëria është vend i pasigurt, dje ishte Macroni, par dje ishte gjithë Europa këtu. Po nuk ka lidhje kjo. Ah, sepse çfarë s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Ata nuk besojnë se kanë thënë vend i pasigurt. Edi duan problemi tas janë. S'ka lidhje. Edi kush problemi? Problemi është i tillë. Ata duan ardhu Macroni. Ka ardhur Macroni, kam një pyetje. Po mund të thonë ta bën vend, po jo të thonë Shqipëria vend i pasigurt. Po nuk ka rëndësi se kjo ja, pra, është mendimi ca sportiv. Ka zotri, të ta ky pse vjen. Zardhja ti zotris atje i jep një mesazh të rrobotës se Shqipëria është vend i sigurt. Për Shqipërinë. Bërja sa i mbledhjes atje i jep një mesazh. Shqipëria mes Evropës mos jetë vend i sigurt. Do të thotë politika jashtë me Shqipërinë është politika që këtu ka ardhur prodhi në 97-ën ishin vend i sigurt. Arritje madhe. Prodhi erdhi me ushtar prodhi. Erdhi në Vlorë në 97. Me ushtar prodhi. Po vend Izrael më. Si janë tre. Po vend Izrael në luftë. Pra kjo, shiko. Gjedi kush është problemi? Erdhi në Vlorë. Po me ushtar pra. Nuk erdhi. Jo, me Zani Çaushi në Rom. Nuk erdhi me protokollin, erdhi me ushtar. Mund të them ne, mund bëni një parashtim polemik në fakt. Jo vetëm them diçka. E di çfarë ka Macroni? Më thuaj sa janë investimet e Francës, sa para i dha Shqipërisë Macroni? 600 milionë. Çfarë i dha? 600 milion. Macroni? Po. Seriozisht e ke? Po. Atë dyqaneve të 600 milionë. 600 milionë në 4 vjet, po. Çfarë i dha? Ndim? Jo ndihmë zotëse se ti jep njëri ndihmë. Kredi çfarë i dha? Po, kredi. Kredi? Po. Kaq nuk është shoqëruar edhe me Grande. Do t'i shikojmë se si janë, e sa janë. 600 miliona i deklaroi tash. Nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi pra. Lutem. Në agjencisë franceze për 600 milionë. Nuk ka mundësi. Jo pra. Kam dëgjuar. Të lutem. Kjo do ishte 600 milionë do ishte lajmi i parë, do ditë Rama do 6. Po ishte tha njëri fare që Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian foli për 30 miliardë. Asgjë dha nuk Bashkimi Evropian. Shiko. Jo, jo. Bashkimi Evropian ka dhënë zero. Ne fare me këtu ju morët me fjalat e Ramës. Atëherë, më le të them vetëm këtë gjë. Rama në Shqipëri ka gjetur mënyrën si të dobishin për ta. Ta ardhja atyre në Shqipëri u shërben edhe atyre për të mbajtur Ballkanin me ca ëndra. Për të thënë që ja erdhën ne u begenisim, se ata nuk duan të hapin asgjë, po të na bëjnë të mos kërkojmë asgjë. Na duket se u na jep. Ai 30 miliard që më qera fjala, po ta them unë që kam studiuar buxhetet, nuk ekziston në asnjë vend buxheti të BE-s, as për këtë vit, as për vitin tjetër, as për vitin pasar. Nuk është fare, më fare, është në ajër. Është njësoj 30 miliarde, po 300 miliard më ta them unë. Pse jo? Kemi... Macroni 600 milion, 6 miliard më, sepse nuk e kanë buxhet Macroni në asnjë vend. Se ke këtë punë jo, kam... me Ramën, e ke me von der Leyen. E kam unë këtë gjë. Pra, ka von der Leyen. Këto buxhete, pra këto buxhete. Po presidenti ja. Po nuk janë askush. Nuk do të them unë. Çfarë do thotë? Ja ta ti po thuaj që këta këtu vikan për të bërë çoka. Ja ta them unë. Vikan dhe na gënjeka. Ta them unë dhe na bëka. Po ta them unë. Po mirë, ne çkemi kërcisë sa Europës atëherë më bëj ku shkul kanë gjithë këta këtu për të na bërë çoka neve e për të na gënjyer me këto shifrat këtu se ne ju bëkemi ata. Ta shpjegoj unë. Po s'na mbajtën qet. Do ta shpjegoj unë. Ka thënë ta këtë gjë ajo. Do t'i jap tha disa mi kam 2 miliard tha Vanda Leni, po kur të realizoni ca reforma, do t'ja jap, se kanë të kushtozuara. Po. Pra zero. Por zoti, të tha në 10 vite duam të bëjmë kjo pjata ti bëri këto. Kjo është politika. Ata morën pjatën. Në 10 vite duam të dyfishojmë GDP-n tuaj. A ishte kjo deklarata? Po nuk kanë siç thotë ajo më sepse ne jetojmë. S'ka rëndësi çfarë thotë ajo, zoti Judi. S'ka rëndësi çfarë thotë. 2100 ata 15 vjet jeni. Do futeroni gjë. 2100 ata jeni në bre. Jo, po se këtu kam një kanë distancë. Dhe kemi mund të nisim ose. Ku fillon tani? Po më le të fillon çfarë dorë. Ne mund të kemi dyshimet tona për seriozitetin apo mos seriozitetin e kryeministit tonë. Dakor, mirë bëjmë, pire sa më shumë vënë dyshime, aq për shumë ndihmojmë popullin ta shohim nga një kënd që nuk e shef. Nuk i jemi nga këto gracka për biletë. Por se, unë nuk mund të vë në dyshim, me që vë në dyshim Ramën, baroneshën von der Leyen, nuk mund të vë në dyshim presidentin Macron. Se shpallë baroneshën. Po baroneshës. Ja. Po mirë bëjmë. U lumtoe, ky në Google. Merë, mirë, dakor, s'është dhe bakë. Dakor. Në jargon, në Komision Europian, e thosin baronesha. E ka si pseudonim. Sepse është familje fisnike... Okej, okej. Ashtu është. E kam të verifikuar. Ashtu është, ashtu është. Falimire fisnike... Unë pa e them baronesha. Falimire fisnike dhe dramën. Saliberisha këtu. Ka një gjë, ka një gjë. Unë e do themi një marrëzit madhe që ky i ka hedhur tru dhe gomare gjithë tyre dhe këta vinë tja. Edhe kjo është pak. Dhe këtu neve bëjmë një vetë vrasë shumë madhe. Mos vale ka gjetur i lachin. Një sekund pak. Ti duan ndërkomtarët kë.
Apo, unë them që Shqipëria është një vend geostrategjik gjithmonë më rëndësishëm, me ose pa Ramën, me që kemi sa më dyshues, pra e sërë sepse ka... është influencuse në Kosovë, është influencuse në Makedoninë e Veriut, është influencuse në Malezi, dhe është duke krijuar një, dosha një projekt që ne se dim, shumë afat gjatë për këtë vend këtu, dhe Tirana, mund tjetë, ja futa. Jo, prit, se hatë diskutive. Nuk është teori konspirative, më. Është era dy tani se shkohë, se a tha zotit Plumi, është era dy që vjen shkohë që këtu më, për shkohë që është njarë i të vini vëndë se Shqipëria. Që afro Shqipëria? E tha për Gedafin, po Gedafin që 30 sekundra, Gedafin kështë 20% gazit botës, Izraeli e super fuqë. Ore tani, fa, zotit Rakipi. Odi një tezë, ta diskutë. Izraeli është fuqia atomike, ka 100 testat atomike. Nuk është ordo pordo Izraeli. Si lidet Izraeli? Po ti e the pra, erdhi në Tel Aviv. Ai po vajti ai. Po vajti aty. Po vajti dhe Biden. Po vajti sigurisht ama. Po vajti mo. Do të thon ti po Shqipëri për çfarë erdhi? Ne ta dëgjojmë se odhi. Po Shqipëri për çfarë erdhi? Unë mendoj që Shqipëria gjithmonë më tepër është një vend i ngjashëm me Belgjikën. Sa banor ka Belgjika, sa territor ka? Ka edhe ne po 30.000 km katror. 30.000 km, 2000 më shumë. Po të federohemi ne, pa ne të jemi në konceptin gjeopolitik jemi të federuar. Jemi 6 milionë. 6 milion e gjusë, por si teritori jemi 1.600.000, jemi më shumë se përgjë. Pra, jemi shtetë, po bëjmë gjithmonë më shtetë. Tani, i qëllonë Ramë sot, nesë mund tjetë, këtë dionë kush mund tjetë kërë ministrë. Cila është teza, qërë statusit dhe në Shqipërisë? Unë nuk kam të drejtë për inat të vjerës, të gjithë teme mund në gjion. Unë, tani, për inat Ramës, nuk mund të themë që ndërkomtarët janë shmëndur dhe vinë tja. Kushta janë shmëndur? Po, sa pa e thatë? Jo, më thëmë, që tjetën, unë, jo farë, mëse kam thënë. Unë kam thënë. Po, jo, tani, Macroni, ore, Macroni, respektoni institucionet shqiptare, shko ke zyra kryeministit, kryeministit mund të quatë që farë do ti. Po, bravo, që farë që shkonë. Unë dhe jemi një aluzion për Macroni. Dhe jemi respektuar. Dhe jemi respektuar nga Shqërci. Dhe jemi respektuar nga Meloni. Po, dhe jemi një, ma vërë. Po, kjo është debat. Do me thënë. Tani, këta po mbështesin një Tiranë. Asnjëri nuk tha që Rama e korruptoi Macroni. Atë deformim, pa e qëmë, atë loj fjales. Mirë bërë që ta sqarosh e qartë. Problemi që ne, që shqetsojmë unë, themë, sa është kjo një mardhënje që bëhet për show, dhe sa fitojnë shqiptarët? Si show? Favorizojnë Ramën? Sepse... Sepse ajo e tha 30 miliard euro, e tha von der Leyen një ditë për para samitit. E kanë thënë dhe 9 miliard para 30 miliard. Para 3 vjetër kanë thënë 9 miliard. Është blof! Ti citove... A e ta investigojnë? Tani, ti citove baroneshën. Po. Unë po citoj kryeministrin e vendit tim, që në të mbledhje ju drejtua baroneshës, tha, ju tha, po e drejtoni Evropën dhe Balkanin drejt një ndarje gati klasore. Sepse Brukseli, tha, jep për çdo qytetar të Brukseli, të vendeve antare, 4.500 euro për kokë dhe 138 euro për net Balkanit. Pra, pesha specifike... Pa i bëri ka shillëk kryeministri baroneshës. Pra, a kjo është tema? Pesha specifike, deri tani ku jemi, përveç da ulleve, dajreve, baletit, pikturës, është që kaq na japin. A duhet gëzohemi me kaq? Ndoshta qarjan dhe ato duhet gëzohemi. Por, neve, unë nuk di që një shqiptari thjesht, prandaj krahasova vizitën e Bushit që kemi 10 vjet distancë, një shqiptar t'jetë bërë jeta qoftë dhe fare pak më e mirë se George Bushi erdhi o përqafua me Sali Berishën. Me Sali Berishën. Po futëm NATO. Po pëse si dhe erdhën? Futur NATO më borë. U bë pavarësia Kosovës. Shpalli pavarësia Kosovës. Duhet vinte në Tiranë për të kushtuar. Po si jo më për një projekt madh politik, erdhi më është pjarë, ajo bërë se gjejë tha një të drejtë, është i për inatë Ramës, mos më honit sa gjejë, është i për një të lejnë të këta burat. Po erdhi për të lejnë të këta burat, të erdhi një njënë, a i erdhi për i këtë vitë. Ne fituam 2 miliard, 3 miliard dolar publicitet gratis.
ku erdhi Bushi. Se CNN, ABS, CBS, diçka ishin këtu. Un kam kemi zhej 97-ën se ti e do historinë. Ikëm në grop. Jo, limite. Ti e do historinë. Limite. Shi dokumentarët e ardhjes Krushovit. Ma bëj pyetjet në fundit të përja përgjigje. Do të them diçka unë. Un ndam pas 3 vjetësh me rrugë. Na si të grur më. Na bante me bukur. Po nuk të solli më pra. Eduard Rokitë, zoti, zonë Tirani, zonë diktatori, ai zonë prap. To vizitat propagandistike mos ja hedhim shqiptarëve si u shih për budallëj për t'i gënjer. Po po, se shqiptarët janë budallëj, zoti Plumbi, edhe dëgjuan ty dhe u ilumituan që këto këtu janë gjitha truke. Zoti Plumbi. Ju sot po kishit një avantazh të rëndësishëm. Shumë vjet më parë, më kujtohet mua se më kujtojnë këto gjëra tërë. Fazos në arma, vajti Ndre Legisi, njëri mirë që e ke një vërtin, nga njërës më të mirë të Partisë Socialiste. Ishte ko fushate se jamin. Vajti Ndre dhe i tha, kryetar tha, është fushat tha dhe unë s'kam asë qindark, jam pa shpi, tha, pa gjere dhe gjithë. Dhe jo Ndre tha, ty të kemi zgjedhur për të ndershëm. Edhe ty, këshut pas kanë zgjedhur, por përgjësi ka njëri u edhe kërë e zgjedhin për të ndershëm. Ndrekës të jathekëtë? Disa erë. Disa erë? Pa ime të të përgjish? Ka ullur kokën edhe i, ka i kur tani dhe punon me bakti. Unë të duk që ulla kokën? E, jo të jo. Ti përvazhdojnë këtu mo. Ka ullur kokën dhe ka i kur punon me bakti dhe ndijet shumë i lumëtur. E, ndijet shumë, shumë i lumëtur. Sepse... Po më thua të shi që dhe unë të hapë në i fermë, që të... Kur po i mori lideri, po i mori lideri të gjitha, unë, po i mori lideri bashkë me Lulin, që shkon për fermerët, mund të kapësh një fermë. Gjithsesi, ishte një, unë të regova një gjekshu që ka ndodhe vërtet, unë të falenderoj shumë që ishe në mbrëmjën e sot me mene, ke një gjë për të në fundit, ke për të një gjë. Në mi thashtë të gjitha, knajsi që isha këtu me juve. Edhe ne të falenderojmë shumë, që në biset shumë e mirë. Profesor Plumbi do të largohet në këtë pas kësaj, pas publicitetit, dhe ne do të themi në një gjë që, si që thashtë në fillim, do përpikemi të spjegojmë në një gjë, a i sa koptojmë ne dhe sa kemi dëgjuar, se po t'i vini re televizionet shqiptare kanë filluar, dje për shumë një televizion për diskuton të kush e hodhi raketën. Shëllë, Izraelje, dhe u diskutuaj gjatë, dhe sa ndryri një analisti një orë dhe tha, ne nuk e zidim do të punë këtu, tha, ta lëmë raketën, dhe ne nuk do flasim, ne do flasim qështë kjo, ju jeni të aftë pjesët rrimose për t'i thëmë të gjera, dhe do të shtohet gjinishi, i cili do të në dimoj, kjo ne të realizojmë, dhe kemi dhe një lidhje me, edhe i po preti shkredi, larkë është shumë larkë, i cili do të nabashkohet në panel dhe ju dashini në momentin që ne do të lidhemi. Publicitet rikëthemi. Faleminderit, profesor. Faleminderit.